Duke folur për zbatimin e vendimeve të Kongresit të 5 të partisë për vënien e interesit të përgjithshëm Në fillim ishte kinemaja, më pas televizioni. Ato na ushqenin me kronika gri, me shumë propagandë dhe pak të vërteta. Fjala Zhurmues ka ngacmuar në memorien tuaj. Ka bërë zhurmë në skutat e thellat kujtimeve, duke sjellë në imagjinat televizorin i liria bardëzi. Një televizor me një bandë të vetme, atë të VHF-s. Bandën tjetër UHF e sajuam vetë me atë që quaj kanoqe e grupit. Kështu nedve, ngrinim antenat dhe mundoheshim të eliminonim zhurmuesin e kanaleve të huaja televizive. Po cili ishte zhurmuesi që bënte lavazhin e mendjeve tona? Në pragun e vitit të ri në Tiranë kishte gjallëri të madhe. Kryeqytetësit nxitojnë të blejnë pemën, me të cilën do të zbukurojnë dhomat e tyre në festën e gëzuar tradicionale të vitit të ri. Të mëdhenj dhe të vegjël janë prekupuar për të blerë gjithçka që u duhet për festën e janarit. Gëzuar e me plot të mira vitin e ri 1961. Ky është urimi për fëmijët tanë. Kënaqësi e madhe është për këta fëmijë kur së bashku me prindrit e tyre zbukurojnë pemën e vitit të ri dhe përgatiten ta presin atë në një atmosferë të gëzueshme. Në atë dheun ton të lirë, fëmijët çdo vit të ri e kalojnë më mirë dhe më bukur. Në pallatin e pionerëve u organizua një festë e madhe për pionerët. Grupet artistike të fëmijëve në këtë rast kishin përgatitur një program të pasur. Festa e vitit të ri u kremtua nga të gjithë fëmijët e vendit tonë me gëzim dhe hare, sepse për ta punon populli ynë, partia e punës, e cila bën gjithçka për edukimin dhe lumturinë e tyre. Të nderuar miq, mirëmbrëma. Sonte do të qëndrojmë në ngjarje të vitit 1961. Të gjithë ju e njihni Lulin e voçërr, personazhin e Migjenit. Por, pak kush nga ju e di që Luli voçërr dhe Zeneli, dy personazhet e skicave të Migjenit, bëjnë fjalë për një personazh real, Zenel Islami.
njeriu që u vra në rrethana misterioze më 8 korrik të vitit 1961. I ftuar sot në histori me Zhurmues është biri i Zenelit, gazetari, shkrimtari Bedri Islami. Mirë se erdhët. Mirë më rëmë, mirë si u gjithë. Zeneli është personazhi real i skicës së Migjenit, një fëmijë i cili lindi dhe u rrit në i ballë të Pukës. Nuk është krejt zona i ballës, është zona deta i shkrel që hyn me krahinën e i ballës. Është një fshat i cili për ardhin e tij ka nga shkreli malësisë madhe dhe zori vend afër 3 kilometër larg qytetit të Pukës. Aty u rrit Zeneli dhe kishte fatin e madh që ti ishte nxënës i Migjenit. Ai vazhdoi për 3 vite shkollën qytetëse të Pukës, ku Migjeni ishte krymësues, dhe pastaj pati fatin e madh që për 2 vjet me radhë të jetë shumë pranë Migjenit edhe si shëptor shkolle. Pasi me një shkresë të veçantë të Migjenit, drejtuar zotit Mirash Ivanaj, ministri i arsimit asaj periudhe, kërkon që pikërisht ky nxënës, personazhi novelzave të tija, për cilët zoti Ivanaj ishte ndjeni, të ishte shëptor shkolle, të ishte pranë tij, dhe siç duket kjo forcojë me tepër lidhjen mes mësuesit dhe nxënësit të tij. Po ishte një fëmijë i veçantë, i talentuar, si të thuash, përderisa të roqi vëmendjen e Migjenit. Në prozën e Migjenit, përshkrimi që i bën Zenelit është përshkrimi i nxënësit ideal, si mund ta donte Migjeni një nxënës. Është rrallë në prozën e Migjenit që të jetë përshkrimi fizik i personazhit të tij. Megjithatë që në fjalinë e parë, Migjeni e përcakton që Zeneli thotë është si ato ke pleshme, ku fara hedhun do si do, zen rritet dhe jep frut me tepër se pritet. Pra, Migjeni përcaktoi që në rreshtet e para, që në 3 rreshtet e para, pasionin, si thush, meditimin e tij për këtë nxënës. Pastaj në gjithë zhvillimin e portretit që i bën Zenelit, me sytë e zgjuar, me flokët e hedhur për mbrapa, me shikimin e qetë, me dijenit e tij për lëndën që i jepej, me qëndrimin që mante ndaj ngjarje dhe këto, duket se kemi pasur të bëjmë me një nxënës jo të zakonshëm. Aq më tepër, kur veç mas Migjenit dhe 2 shkrimtarë tjerë të mëdhenj të kohës, ose të mëvonshëm, siç ishte Nën Dobulka apo Lazar Radi, do të ndaleshin në figurën e Zenelit, pikërisht në atë periudhë kur Zeneli do të ishte nxënës apo punojës, si thosh, ose shëptor shkolle tek Migjeni. Është mjaft e jashtëzakonshme, mendoj unë, që vetëm një poet si Migjeni ose një njeri si Migjeni, një gjeni i letrave shqipe, një uragan që nuk ndërprehet kurrë në letrat shqipe, mund bënte atë parashikim të jashtëzakonshëm që bërej për Zeneli. Nëse kthehemi tek rreshtet e fundit, tek prozës ose për novelzës Zeneli, në mënyrë të jashtëzakonshme, më lejoni të citoj, Migjeni do të shkruante shpesh herë më pëlqen të mendoj mirëmërinë e Zenelit. Por çdo, nuk mjafton vetëm vullneti i mirë jem që ta bëj Zenelin të hyjë në majat e larta, ka shpërthej në horizont të dritës. Manaj edhe pjesa ime fataliste arsytonte. Lënë Zenelin troj jetën shtëgjyshërore, primitive, e ka më mirë. Mos e bën qafë me hyrë në majat e larta, nga mund të thej qafën i dëshpëruar, ty pat vetë të dashtun tepër ult dhe të mos mujt me ndihmë. Ajo që parashikoi Migjeni në vitin 1937, ndodhi pikërisht në natën kur thuhet 8 korriku dhe 9 korriku i vitit 1961. Përpara se të mbërrim në këtë datë, meqense ne ju referohemi kronikave të kohës, në një nga këto kronika, në varrimin e eshtrave të Migjenit, në rivarimin e eshtrave të Migjenit, është prezent edhe Zeneli, babai juaj. Unë juftoj ta ndjekim këtë kronikë. Mira punëtor në punës intelektuale nxënës e banorë të qytetit Shkodrës parakaluan para arkivoli që mbante ishtrat e poetit ton revolucionar Migjenit.
me veneracion e ishtrat e poetit Miloš Gjergj Nikola u përcollën për në vorezat e dëshmorëve. Migjeni jetoj shumë pak, por për letërsinë tonë, për popullin tonë, a I qëndron krah shkrimtarëve më të mëdhenj shqiptarë. Në vorezat e dëshmorëve. Këtu u zhvillua një miting I madh ku foli shoku Ramis Alia, antari Komitetit Qendror të Partisë dhe Ministri I Arsimit dhe Kulturës. Nga ana e lidhjes së shkrimtarëve foli kryetari I lidhjes shoku Dhimitër Shuteriqi. Populli shqiptar do ta kujtojë gjithnjë poetin e tij të dashur e talentuar, do ta çmojë gjithnjë veprën e tij letrare. Rinia jonë do ta këndojë gjithnjë atë këngë që Migjeni I thuri asaj dhe sa hap me së bukur të vendit tonë. Është një kronik sa përcjell atmosferën e kohës, por le të qëndrojmë pak tek biografia e Zenelit. Si shumë të rinj ai përqafoi idet komuniste dhe mori pjesë në luftën nacional çlimtare, apo jo? Po. Në të vërtetë, aktiviteti në radhë të lëvizjes nacional çlimtare është në vitin 1944, ku bashkohet me çetën Puk Mirdit, që ishte në atë kohë, dhe bën pjesë në ato forca që quhen forcat çlirimtare të kohës. Menjëherë pas çlirimit, në vitin 1945, me ndërmjetësinë ose të thushme ndërhyrjen e zotit Nako Spiro, emërohet sekretari I parë I rinisë qarkut Pukës. Ishte akoma 20 vjeçar. 20 vjeçar ishte, me që I ka lidhur në vitin 1925. Ndërsa një vit më vonë, në moshën 21 vjeçare, emërohet sekretari I parë I Komitetit të Partisë Pukës. Këtu fillon si thosh edhe aktiviteti politik I mirëfillt. Në atë kohë ka qenë vështirë të drejtojë një rreth si Puka, kuptohet përveç shkaqe që ishte, duke qenë një djalë I ri, 21 vjeçar, duke qenë nga një familje e njohur, siç ishte familja e shkreleve të Pukës, duke pasur edhe aureolën që I kishte dhënë Migjeni, dhe mbështetin në idealet e kohës, që në atë kohë ishin krejt tjera nga ato që zhvilluan më pas, pati një perceptim mendoj unë më të drejtë, se sa ajo që po ndodhte në disa rrethe tjera, qoftë veriore, qoftë jugut. Por I duhej të përballit në atë kohë me analfabetizmin, me rindërtimin e vendit që ishte në atë kohë. Ma I mend në një blok të tij të shënimeve, ai shkruante edhe për mënyrën se si do daleshin gozhdat për të cilët do furnizojë rreth I Pukës. Problemi ishte një parapamet e jashtëzakonshme që kishte atëherë, krahas problemeve të tjera që kishin lidhje me jetën e popullit. Në vitet e mëpasme, u emëru me detyra të ndryshme partije. Ishte sekretari I parë në Pukë, siç thash, pastaj vajti sekretari I parë në vitin 1956 në Lezhë. Nga Lezhë vajti në përstudime të larta në filozofi në Universitetin e Moskës në vitin 56-59. Dhe pastaj vitet e fundit I kaloi në Elbasan. Ndërkohë ishte martuar edhe me nënën tuaj, një zonjë nga familja e Gjylbegëve të Shkodrës. Kjo ndodhi kur I mat punonte në Komitetin e Partisë së Shkodrës. Nëna ime ishte nga një familje e njohur, nga familja e Gjylbegajt. Aq më tepër që një njeri afër I saj, I gjakut, vllai I saj, Naim Gjylbegu ishte nga herojtë e Vikut. Njohja atyre u bën rrethana punën fillimisht, pastaj e deshën jashtëzakonisht njëri tjetrin dhe martesa u bën vitin 1948. Në kohën kur I mat ishte sekretar partie. Kjo nikoj, ose që të thush, e forsoj më shumë atë mentalitetin ose idenë e tij që mund të bëhen punë të mira me njerëzit. Dhe I dha me tepër mbështetje, sepse pas tij qëndronte tani edhe një fis I cili ishte I njohur, I cili kishte kontribuar për luftën nacionale shqiptare,
të jemi realistë, Gjulbekët ishin ndarë 2 pjesë. Njëra pjesë e Gjulbekëve kishte mbështetur luftën shqiptare, pjesa tjetër kishte mbështetur lëvizjen nacionaliste të para luftës dhe të gjatë luftës. Megjithatë nuk vëreshin dallimet mëdha në qendrimin Najtimeti. Mendoj se periudhën e Puk, aq sa ka qenë e bukur për te, aq ka qenë edhe vështirë. Në qoftë se mund të rikthehem në ato vite, duke u bazuar në dokumentet e kohës, goditjen e parë ai e mori pikërisht në Puk, në fundin e vitit 1951 dhe në fillimin e vitit 52. Mendoj se dosja e tij, e cila është ngritur më përpara, është ngritur që në vitin 47, një dosje të cilën kam patur rastin ta shfletoj, dhe mbi bazën e kësaj dosje kam bërë edhe romanin tim Brasa e Lulit voçërr. Është ngritur mbi bazën e dëshmive të njerëzve të cilët kanë qenë jo vetëm në funksionet të sigurimit të shtetit, por në funksione tjera partie, të cilët vinin nga lëvizjet ndryshme komuniste, ose nuk ishin fare të përfshirë në lëvizjen komuniste, dhe mendoj se me rritjen e tij të shpejtë, nga një krahinë veriore, pothuajse e panjohur deri në kohë, me një emër i cili filloi të përhapej me shpejtësi. Dhe unë jam i bindur se krahas aftësive të tij ose intelektit të tij, ose mendoj zemrës të tij shumë fisnike, nikoj jashtëzakonisht shumë edhe fakti që ai kishte qenë zënës i Migjenit, që kishte qenë Zeneli i Migjenit. Dhe shpeshherë jam krejtësisht i bindur që njerëzit e lidhin më tepër edhe me faktin që Zeneli kishte qenë njeriu që kishte tërheqë vëmendjen e Migjenit në 2 prozat të tij të famshme. Dhe kjo bëri që të mos jetë shumë i dashur për kohën. Në fakt është që në vitin 1952, të gjithë ajo, si po themi, intrigë që u ngrit rreth figurës së tij, u shqyrtua në sekretariatin e Komitetit Qendror që ishte në atë kohë. Dhe është interesant një letër e cila është edhe në veprat e kohës atjerë, është nënshkruar nga Enver Hoxha si sekretari i përgjithshëm, në cilën në mënyrë ekskluzive thuhet që sekretari i dytë i Komitetit të Partisë Rreth, së bashku me shefin e sigurimit, e vënë nën përpunim sekretarin e parë pa marrë miratimin e Komitetit Qendror të Partisë. Mos harrojmë se është shkurti i vitit 1952. Pra jemi 3 vjet pas goditjes që është bërë grupit të Kocixhoxhës, dhe një nga akuzat kryesore që bëti ishte pikërisht vënia e partisë nën sigurimin e shtetit, nën kontrollin e sigurimit të shtetit. Dhe 3 vjet më vonë, një shef i sigurimit të shtetit dhe një sekretar partie që mlonte çështje organizative, ngrej një dosje, vënë nën përpunim, hetojnë për vëmëtarinë e sekretarit parë të partisë, pa vënë ndjeni Komitetit Qendror. Më duket e pabesueshme kjo. Më duket e pamundur, aq më tepër që menjëherë pas saj në kongresin e dytë të partisë, Enver Hoxha përmend si rast, por e heq këtë fjalin që sigurimi i shtetit dhe sekretari i dytë të partisë, pa miratim, kanë vënë nën kontroll sekretarin e parë të Komitetit të partisë. Kjo ka qenë një ndërthyrje e tij të para nga ajo që mendonte se mund të sillte ideali që kishte. Megjithatë nuk mund të them se ishte oponent e sistemit e saj. Ishte njëri që kishte bindje të tjera, njëri që mendonte se mund të zgjidheshin gjërat edhe në mënyrë tjetër. Mos të zgjidheshin gjitha gjërat me dhunë. Me terror, siç u bë për shembull në Iball. Ngjarjet e Iballës janë një ngjarje shumë e rëndësishme, mendoj, në jetën e Timeti, po edhe në jetën e Pukës. Unë mendoj se ngjarjet e Iballës janë ato që përfundimisht atë e kanë thyer shpirtërisht. Mendoj kështu sepse deri në fund të jetës ai ka patur ngjarjet e Iballës, i ka patur një shqetësim të vazhdueshëm. Ngjarjet e Iballës fillojnë me vrasjen e një militanti të kohës, Lek Berisha quhej, i cili ishte si vëlla gjaku, ishte vëlla gjaku me Timeti, dhe pas vrasjes së Lek Berishës ndodhen reprezaljet në zonën e Iballës. Dihet se zona e Iballës ka qenë një zonë pak a shumë e lidhur me familjen Mirakaj. Dhe familja Mirakaj kishte qenë një familje jo vetëm e njohur, jo vetëm një familje me influencë dhe me peshë, mund të them një familje e cila kishte mbajtur drejt preshimin e ngjarjeve në atë zonë, por gjatë luftës shqiptare kishte qenë në anën kundër të çlirimtarëve, si quheshin atëherë. Dhe duhej bërë një goditje në Iballë. Nuk ishte mjaftueshme vetëm me heqjen e disa krerëve të kryesorë të familjes Mirakaj. Pikërisht në këtë kohë, kur po përgatitej ngjarja e Iballës, ndodhin disa fenomene të tjera që i paraprin ngjarjeve të Iballës. Për shembull, është mungesa me ushqim.
mungesa furnizimit dyqaneve. Kriza. Kriza, po edhe në atë kohë kur furnizoheshin dyqanet, njerëz të panjohur i thynin dyqanet. Dhe në këtë periudhë i mat komandohet me punë në komitetin e partisë të Shkodrës. Është një zhvendosie 3-4 mujore e pa pritur për te dhe pa dashur për te. Dhe pas ndodhjes me këtë ngjarje, i mat takon një nga shefat e sigurimit asaj kohë dhe e pyet pse vrat Lek Berishën. Dhe i thot, mos pyet për këtë gjëra, mos pyet se të del keq. Një punoj sigurimit i thoi sekretarit partisë, mos pyet se të del keq, është një paralajmërim për te që do i bëhet. Mendoj se ngjarjet e Iballës i kanë thyer atë edhe për faktin se edhe më vonë, edhe para ngjarjes që mund të vim më pas të 9 Korrikut të 1961, ai ka shkruar disa herë në Komitetin Qendror për rishikimin e ngjarjeve të Iballës. Dhe sipas kujtimeve të nënësime apo dajallarëve të mi, të cilët kanë qenë shumë më të afërt me te, nuk mund besonte se punët duheshin zgjidhur në atë mënyrë. Dhe pas këtyre letrave për ngjarjet e Iballës, unë mendoj se ai bëi gjithnjë me tepër i padashur për njerëzit të cilët në një mënyrë se tjetër e kishin ngritur vetë. Nëse pas këtyre ngjarjeve, në të cilët në këto analiza të gjata ka qenë i deleguar Spiero Koleka, i cili kërkoi zyrtarisht largimin e Timeti nga posti i sekretarit parë. Ai vazhdoi që qëndronte në atë post edhe për disa kohë. Mund të them se në atë periudhë e pati mbështetjen e Roxhës, siç del nga letra e botuar zyrtarisht. Mendoj se e pati për dy arsye. E para, Zeneli ishte një figurë e ngritur nga vetë sistemi. Ishte një figurë e ngritur nga vetë sistemi komunist, i cili e shifte si një shembull ose si një personazh që duhej njekur, i cili nga varfëria skajshme, sepse i mat dihet tani që ka qenë skajshmërisht i varfër, bëhet një personazh politik, real, me cilin socializmi mund të mburrej. Kjo ishte, mendoj unë, e para. E dyta ishte se Zeneli ishte shumë i ri në vitin 1952. Ai ishte 26-27 vjeçar. Ishte vendas të cilit njerëzit e besonin. Nësa kundërshtari i tij vinte nga grupet komuniste të Shkodrës, për me tepër ai ishte i besimit të krishterë dhe në veri dije që nuk ishte ndonjë nostalgji ose ndonjë dashamirësi të themi realisht për grupin komunist të Shkodrës, ose aq më tepër për pjesën e krishterë të grupit katolik të Shkodrës. Pas vitit 52 ndodh përsëri një fenomen jashtëzakonisht i çuditshëm. Në vërtet, Zef Gëshi, i quhen Enver Hoxha, sekretari i dytë në asaj kohë i Komitetit të Partisë, apo Zef Gashi, largohet nga partia përfundimisht. Nuk merr pjesë në jetën e partisë. Përjashtohet nga partia, bën një jetë zakonshme si mësues. Ndërsa shefi i sigurimit të Pukës, njeriu që kishte krijuar dosjen e dytë për Timat, emërohet shefi i degës punët brendshme të Shkodrës. Në vend që për një vepër që mund quaj penalisht e dënueshme edhe për kohën, mbi bazën e strukturave partijake që ishin atë kohë, apo ligjeve partijake që ai njeri rritet në përgjithësi. Kjo do të thotë se dikush kishte qëndruar pas tij, sepse nuk ma merr mendje se njeri me emrin Xhamal, siç ishte ai, mund të ishte aq i fuqishëm sa të vinte në përpunim sekretarin e partë partisë rrethit, pa patur një mbështetje në Komitetin Qendror. Kjo mendoj ka qenë periudha më e vështirë e thyrjes së tij, dhe e di fare mirë se edhe pas këtyre ngjarjeve, kur atë caktuar sekretar të parë të Komitetit të Partisë në Lezhë, ai e kishte brengën, dhe siç del nga kujtimet e nënësime apo të njerëzve të tjerë të afërm, ai mendonte se ngritja e tij në përgjithësi nga një rreth të kategorisë tretë në një rreth të kategorisë dytë do merrej nga njerëzit sikur ai kishte qenuar pas ngjarjeve të Iballës, sikur ai kishte qenë frymëzues ose mbështetës i saj. Dhe këtë kishte pasur gjithmonë breng. Periudha në Lezhë ka qenë e bukur për të. Ka qenë e bukur sepse shkoi në një ambient të ri. Mendoj se u largu atyre të lasheve dhe hallëve që kishte lënë në vendlinjen e tij. Dhe për më tepër në Pukë ishin pronat e dikush me gjylbekëvet, dhe ata trajtonin jo vetëm si sekretarin e parë të Lezhës, po si dhëndrin e gjylbekëve të njohur në zonën e Lezhës. Studimet janë të kryera në Moskë. Në dosjen e tij mund të gjeni atje, po ta shfletoni edhe sot, informacione që kanë ardhur që nga KGB-ja për qendrimin e tij në Moskë. Ai ka patur rreth herë dyshime që po ndodh diçka rreth figurës së tij, por pati një qetësim, pati një lehtësim kur u kthye në Shqipëri dhe emëruar në Elbasan si sekretar të Komitetit të Partisë rrethit. Në Elbasan pastaj fillon pjesa tjetër e jetës së tij. Çfarë ndodhi në Elbasan?
Unë mendoj se, do më falni për modestin, po flasin për ty matë, e kam pak vështirë të flasë, po të flisën vetën e tre, do ishte më ndryshe. Mendoj se ishte njeri i parakoshëm, ose i pakoshëm për kohën që jetonte. Mendoj se mënyra e veprimit tij, në Elbasan ishte 33 vjeçar. Pra ishte një djalë krejt i ri që donte jetë. Një sekretar partie që shkonte në mbrëmjet e vallëzimit. Një sekretar partie që nuk pranonte vilën që i kishin dhënë dispozicion. Një sekretar partie që nuk pranonte shoqërusin, rojen që ishte në atë kohë. Që delte shëtitje mramjeve në bulevard me gruan e tij ose me fëmijët e tij. Ishte disi i pa pranueshëm për këtë. Unë mendoj se Elbasani në fillimisht pa dyshim rreth figurës tij. Ishte i pazakont nga ai që punonte deri atë kohë. Mendoj se afërsia e tij me një figurë të jashtëzakonshme në Elbasan, me figurën e Qamil Çelës, një komunist i përjashtuar, një oponent i përhershëm i Enver Hoxhës, dhe pranimi nga Qamil Çela si mik i tij, pavarësisht diferencës së madhe të moshës që kishin, nikoi në perceptimin e banorëve të Elbasanit edhe ndaj figurës Zenelit. Edhe mund të them se njerëzit e kanë dashur vazhdimisht atë. Në Elbasan ai u emërua fillimisht sekretar partie, dhe pasi doli grupi i Temesejkos, i Taho Sejkos e këtyre, në të cilët bënte pjesë edhe Tahir Demi, i cili kishte qenë në atë kohë kryetar komiteti. Dhe duhet pranoj që ka qenë një mik i afërt i tij me atë, sepse e maj mend kur vinte shumë herë në shtëpi. Kemi patur raste kur kemi festuar edhe vitin e ri bashku me familjen e Tahir Demit. Pasi i madh kishte një lidhje me çamërin, si thosh. Duke qenë dhënë në familjen e Gjylbekeve, edhe i vllai i Temesejkos, edhe i Taho Sejkos, Sulo Sejko, ishte dhënë në familjen e Gjylbekeve. Pra ishte baxhanak, si të thosh, me një familje të njohur nga çamëria. Pra kishit krushqi. Kishim krushqi. Ishin të dy të ndurë në Gjylbekët. Sulo Sejko ka qenë njëri jashtëzakonshëm, shumë i mirë, të cilat rrethanat e kohës të turun të kryente një akt dëshpërues, por që ishte shumë fisnik. Pas ngjarjeve që ndodhen me grupin, i mato emëru kryetar komiteti në vendin e Tahir Demit, dhe mendonte gjithmonë se mund të ndodhë diçka, edhe në ngjarjet me këto. Në fakt, në shtëpinë time, sipas kujtimeve të nënës, kanë hyrë disa njerëz të cilët më vonë dënuan, si Beqil Nou, për cilën nëna kishte një respekt jashtëzakonshëm, një burr shumë fisnik thonte në kujtim, thot akoma sot në kujtimet e saj. Por kjo pat një farë me dyshje ndaj pushtetit, ndaj figurës tij. Sidoqoftë, ai vazhdoi të rri kryetar komiteti, vazhdoi të kryej funksionin që kishte sekretar komiteti, deri që erdhi dita e 8 Korrikut. 8 Korriku mendoj se është dita më e mjerueshme për të, sepse i dha fund jetës tij, ashtu si edhe për familjen tonë. Me 8 Korrik ne ishim në një fshat, quhet Belshi e Elbasanit aty afër, ku janë liçejt e Belshit. Ishim mysafir tek një familje me origjinë nga Kosova, Pireva që quheshin atë kohë. Unë i kam takuar pas vitit 1990 dhe u kthyem në shtëpi. Ne u kthyem në shtëpi, ishte shtunë. U kthyem në shtëpi nga ora 3 ose 4 mas drek. Atë ditë ka bërë përshtypje, jo vetëm mua, por edhe njerëzve të familjes Pireva, të cilët i kam takuar më pas, se në mënyrë disi të pazakont, i madh po shetiste me nanën e liçeve të Belshit, ishin çap si qiparisa apo diçka e gjelbër punë pishashin diçka. Po shetistin vetën, po ato ishin njerëz që kishin dashur gjithë jetën njëri tjetrit, të quajnë normale kjo. Pastaj në bisedimet e mëvorshme me nënën, ai kishte filluar të njente një farë trazimi që atë ditë, sepse të nesërmen do ishte festa ushtrisë, që quhej festa e Labinotit, dhe i deleguari i Komitetit Qendror nuk do të ishte më njeriu për cilin kishin thënë, po do vinte një njeri tjetër. Do vinte një njeri me të cilin ai kishte pasur probleme të përhershme që me ngjarjet e Iballës, dhe ishte zëvendësministër i brendshëm. Kjo duket e tej kishte trazuar sepse jo se kishte menduar për atë që do vinte, por njente një farë padashje ndaj atij njeriu, dhe kjo padashje duket edhe e trishtoi. Në kthyem në shtëpi kemi patur një banesë aty tek afër urës Zaranikës, një pallat si gjithë tjerat, si këto pallate që keni ju këtu pas. Ishte pazakon natyrisht për një sekretar partie të jetonte me 8 familje tjera të njëjtin pallat, por kanë qenë familje të mrekullueshme, nga të cilat do dalloja familjen e avokatit të njohur Abnis Skrapari, familje jashtëzakonisht e mirë. Dhe refuzoi të shkonte atë natë në Labinot.
Normalisht të gjithë udhëheqësit e partisë që ishin, kalonin një natë përpara në Lapinot. Dhe ndashin sipas shtëpive ku kishin fjetur në Lapinot atë udhëheqësit. Ta zonë tek shtëpia ku ishte fjetur në Verhoxha, shkonte sekretari i parë, kryetari i komunitetit, një shtëpi tjetër. I matë refuzoi të shkonte atë natë. Janë ca data, ca ngjarje që të ngelin mend. Edhe po dush të shlysh nga memoria nuk i shlyn dot. Data mes 8 dhe 9 Korrikut është pa shlyer tek ne. Ndoshta mund të harroj shumë gjëra në jetë, atë ditën e kam të ngulitur me mësit më të mëdha. Pastaj morën telefon herën e dytë, e mori një sekretar i komitetit partisë, Ishpeqini quhej që të shkonte, refuzoi të shkonte. Dhe në herën e tretë aty erdhën udhëheqësit e partisë që ishte. Në atë kohë sekretari i parë ishte mendoj Thomadeliana, i cili donte shumë të mat, jashtëzakonisht shumë, dhe me të cilët ai kishte marrëdhënie mendoj shumë të mira. Për mos thënë jashtëzakonisht mirë. Njeriu që erdhi, zëvendësministri i brendshëm që atë kohë ishte Migjenit, me cilin kishte patur probleme i madh. Tha pse s'vjen, pse jam unë nuk vjen. Atëherë u detyroi të shkonte me të. Para se të shkonte, i tha nënës, na tha dhe ne që nesër do vi Galipi, ishte Galip Mekshi, shoferi i Timetit, njëri shumë fisnik, i cili na ka ndihmuar me vonë edhe kundër rrjedhat edhe kundër presioneve që ka patur. Do vi Galipi t'ju marrë në orën 5 të mjesit, që në orën 7 apo 8 jeni dhënë në festën e Elbasanit. Ne u zgjuam herës, si zakonisht u veshëm ato të provat e mira që mund të kishim si për festë, mirë po s'po vinte njeri. Me vonë Galip Mekshi më tregon se po asaj natë, ata e kanë marrë në telefon nga dega punët mbrëmshme, dhe nuk do shkosh nesër të marrësh familjen e Zenelit, sepse do vi me mjet tjetër. I kemi siguruar një mjet tjetër, dhe është. Dhe ai nuk erdhi ta merrte. Edhe kishte ngel gjithmonë peng që person nuk e tha diçka më tepër, por nuk ishte vënë asgjë dyshim. Dhe ne pritëm aty nga ora 10 apo 11 e para drekës, ajo që ishte kryetaria e grupit rrethit. Mendoj se nuk erdhi nga dashamirësia, sepse nuk kishte ardhur ndonjëherë tjetër dhe mori anën dilën të shetistin, bënin pazar nëpër qytet se Zeneli nuk do vi tani. Ora 10 me tingu ka marru, njerëzit fillon të kthehen nga festa. Por ajo që vëmë re në kështu që na bën të përshtypje edhe të vegjël, po më vonë kur e kemi analizuar këtë ngjarje, ishte grumbullimi i njerëzve të rreth pallatit. Rreth pallatit po grumulloshin shumë njerëz. Njerëz të ndryshëm që rrinin në heshtje edhe shikonin, edhe nga trotuari përballë, ku banonte Katina Starja ose doktor Deliallisi i famshëm, po edhe poshtë pallatit tonë kishte shumë njerëz që po qëndronin të heshtje. Aty nga ora 4:30 mas dreke, erdhi një sekretar i partisë rrethit, Arif Peqini, bashkë me dy punojës të Ministrisë Punëve të Brendshme. Edhe i tha nënës që kemi ardhur për një ngjarje të jashtëzakonshme. Nëna në momentin e parë i pyeti ku është Zeneli. I tha ulës po të tregoj. Dhe njëri nga ato punojës të Ministrisë së Brendshme i tha që Zeneli ka vrarë vetë. Para 2 javësh kishte festu 36 vjetorin e lindjes. Ishte njëri shumë optimist, shumë gazmor, i rritur jetim, s'mund të bënte këtë fakt që të lindte fëmijët e tij. Këtu filloi pastaj ajo pjesa e umëllësit, është kapitulli i jetës së tij. Edhe filloi kapitulli tjetër, i cili mendoj ka qenë më i rëndë edhe për familjen e tij. Nëna bëri vetëm një pyetje në atë kohë, që ishte më thelbësore, me se e vrau vetën. Dhe ato i thënë me pistoletin e tij. Atëherë nana shkoi në dhomën e gjumit, që ishte e tyre, hapi një sirtar dhe erdhi me pistoletin e Timetit të mbështjellur. I tha pistoleta e Zenelit është këtu, me çfarë pistolete e vrau vetë. Ai që kishte ardhur nga Ministria e Brendshme tha, Zeneli ka qenë kryetar komiteti, është kryetar, ka më shumë se sa një pistolet. Kjo ishte pa besueshme për Timat. Ishte pa besueshme që do mos për nanën time që mund të ndodhë kjo punë. Por ka një fakt tjetër më domethënës. Tek ne erdhën pas orës 16:30, një ditë jashtëzakonisht e nxehtë në Korrik. Ndërsa dajën tim në Shkodër, një mjek i njohur Xhavi Gjylbekaj, e kishin lajmëruar që në 7. Në 7 të mjesit, ata e thrasin në degën e punëve të brendshme të Shkodrës. Dhe thonë që ka ndodhur kjo ngjarje. Dhe porosia e parë që japën është thuj motrës tënde, gruas Zenelit, edhe siç kujtonte daja, jo gruas Zenelit, gruas atij, që ta mohoj tani, ta ndaj atë, sepse ka tradhtu partinë,
Edhe vetvrasja quhet tradhti, por nuk e thonin që është vetvrasje tradhti, se ta zëm se na konspiros. Po ka tradhtuar në mënyrë të hapur. Daja ka ardhur më vonë se sa periudha që në ardhë lajmin e, pra ka ardhur mësë 16 vjetë. E maj mend se në atë moment, nana në athirin e 3 fëmijëvet, unë isha me i madh, isha 10 vjeçar, motra ishte 7 vjeçare, ndërsa i vllai i vogël ishte 5 vjeçar. Edhe na thanë në mënyrë, në gjë të thojnë këto burra që Zeneli ka vdek. Mendimi i parë që të vjen është që nuk do ta shoh më. Nuk mund t'i perceptonim gjërat vetvrasje ose armik i popullit këto. Që jemi real, nuk është folur ndonjëherë në shtëpinë tonë kundër pushtetit apo kundër këtyre. Ndoshta ato burrë grup mund të kenë folur njëri me tjetrin, por edhe kujtimet e më pas me ndëndës, del që ishte i paknaqur. Kishte brenga që e shqetësonin. Dhe fakti që 2 muaj përpara kishte kërkuar të rikthehej në Puk, mos rrinte me rrethe tjera, ndoshta ka lidhje me idenë e tij që në Puk mes vendasve të mia ne vetëm më të sigurt se sa çdo qytet tjetër. Pastaj fillon kalvari tjetër si thoshi pas saj. Nëna kërkoi që asaj nate që të ktheheshim në Shkodër, ku ishte familja e saj, ku mund të shtrëhoshim. Në fakt, më vonë mësova diçka shumë të çuditshme, që përpara se të ndodhte ngjarja ishte caktuar njëri tjetër që do banonte në familjen tonë. Njëri shumë i afërt i Ministrisë Brendshme që ishte deleguar në qytetin e Elbasanit. Në ora 10 të darkës, para se të niseshim, sepse Elbasani nuk donte që ne të largoheshim atij. Mendoj se ka qenë edhe një dashamirësie zoti Thomadeliana që lajmëroi në linjë tjetër Komitetit Qendror. Edhe Hakitoska. Hakitoska foli mjaft mirë për timat dhe kërkoi çfarë dëshire kishim ne. E vetëm dëshirë tha nana të kthehem në Shkodër. Dhe unë nisem me një kamion të vjetër. Pra, unë nisët me një makinë nga Elbasani me idenë për të kryer funeralet në Shkodër. Natyrisht. Ishte shumë e natyrshme. Në Elbasan, ne fatkeqësisht njeheshim të huj tani. Së bashku me të ndjerin makinë. Mbrapa në makinë, ka qenë nga ato zizat, gazat e vjetër, me 2 vende para, ishte bosh mbrapa, edhe aty vendosëm arkivolin. Nësa ne gjithë tjerës hypim para, por në qaf rap, e morin për sërien, morin dhe njerë arkivolin. Arsyeja që u dha ishte se do e sjedhim në momentin e fundit, atje ku do bëni varrimin. Ka qenë periudhë vështirë, vërtet, sepse asnjëri nga ne nuk e kishte pa. Pa as nana, as daja, asnjëri nga njerëzit e afërt të familjes nuk e kishte pa. Kush ishte atje në arkivol? Kush qëndronte? Ku i kishte plagë? Çfarë plagë e kishte? Njëherë na thoi se ka vrarë veten në Buzllumi. Njëherë na thoi se ka vrarë veten në Zyrë. Njëherë thoi se ka vrarë veten në një shtëpi pylli, të shtëpia rojtarit pyllit në Labinot. Pra, mërna. Po ndonjë nga njerëzit që ka qenë prezent? Prezentët i ka qenë disa nga këto persona. Ta zëm, ky Arif Peqini, që ishte sekretari i partisë, ky në një moment e tha ndoshta edhe pa dashje, po me sinqeritetin e kohës. Është e çuditshme, thotë, ky den 2 natës sa ka kënu, sa i ka ra çiftelista, na ka marrë me mohabet gjithëve. Ka patur vetëm një rast kur asaj natë kur me një sekretar i nie ka patur një debat të vogël, siç më tregoni zoti i shtëpisë, dhe nuk ka patur asgjë tjetër. Nga ora 2:30 e natës, po 3 natës, ta nisur për shkuar për një shtëpi tjetër, të vizitojmë një shtëpi tjetër. I zoti i shtëpisë ku ka kaluar natën e fundit, marr mend 2 gjëra. Nga veç të tjerave të natës. Mendoj se edhe tek ai ka qenë një ngjarje jashtëzakonshme për 2 arsye, sepse pas saj nuk i shkoi me njëri, dhe së dyti ndodhi një vrasje ose vetvrasje. I madh kur kishin vajtur në darkë, nga ora 7:30 e darkës në shtëpinë e këtij njeriu, kishte parë ca qershia të mëdha. Në Puk i thonë qershia bojlije, të zeza të mëdha dhe kishte porositur për 10 kokra ose 15 kokra që t'ia tregoi fëmijëve të mi se si janë edhe në Puk qershia. Kjo ishte e para. E dyta që kishte bërë përshtypje, në kohën thot kur ulën që dolën nga shtëpia, Zeneli po shkonte tek makina vet.
Dhe 2 djemë të fuqishëm e drejtuar nga maqina tjetër. Në atë moment kthej kryt, tha nga nesa pa u diçka, donte të thonë, por nuk thonë të gjallë dhe ikën me ta. Pastaj pat fjalë tjera që ka lënë një letër, ku tregon pse po bën këtë punë. Ajo letër asnjëherë nuk u gjet. Dhe fakti është se pasi ne ikëm nga shtëpia, pasi e lam atë natë Elbasanit, në shtëpi u morën gjithë letrat e tija, gjithë dokumentet e tija, fotot e ndryshme të tija, arma e tij, u morën pothuajse gjithë ato që mund të merreshin me parashtim të rrove të trupit që nuk i duheshin askujt ose orendive të zakonshme. Pra, mendoj se ishte diçka e përgatitur për këtë ditë. Ndoshta mund mos ishte shkojë deri në skaj, por ishte e përgatitur. Ndërkohë më thatë që një nga figurat kryesore, Akitoska, erdhi në Elbasan. Çfarë tha? Akitoska erdhi në Elbasan nga ora 10 e darkës. Nëna ime rikujton shpesh këtë ngjarje. Akitoska solli ngushëllimet e Enverit, edhe tha që Enveri është shumë i dëshpëruar për vdekjen e Zenelit. Nuk e kemi prit një ngjarje të tillë. Dhe jam i porositur që çfarë do që të keni nevojë, ne jo plotësojmë. Kjo ishte ajo momenti që kemi real tani, pat një farë qetësimi të jetës që do vazhdonte. Po, mjerisht nuk vazhdoi kjo. Sepse ngjarjet që erdhën më pas, ose ato që u zhvilluan me tej, ishin edhe më tronditëse se ajo thënia e parë qetësuese. Nuk e di cili ka qenë qëllimi i ardhjes, i vërteti, them unë, por në fakt ai këtë tha. Solli ngushëllimet edhe gatishmërinë për të bërë diçka për familjen e Zenelit. Ndërkohë ju shkuat në Shkodër dhe ngushëllimet i pritët në familjen e Gjylbekëve. Po. Ne vajtëm në Shkodër pas asaj natë, të nesër më bë varrimi. Ma e mend që ka qenë nga ora 16. Unë nuk kam qenë aty. Një nga komshit ku banonte familja Dajës në atë kohë, jo tek shtëpia e madhe e Gjylbekëve, ai kishte një banesë tjetër, më mori me vete të shetistin. Çuditërisht më vonë, në dosjen e Timeti kam parë edhe informacionin që kishte dërguar nga biseda me djalin. Janë kështu, ndoshta gjëra të vogla, po pastaj në dosje mund të shikoni edhe gjëra tjera, shumë interesante. Njoftimet ose informacionet që janë bërë. Njëra është informacion të thëmë nga ora 6 deri në 8. Tjetër është nga ora 8 deri në 10. Nga 10 deri në 12. Pra gjitha ajo periudhë para varrimit dhe pas varrimit ka patur njerëz të cilët informonin se ç'po ndodh këtë shtëpi. Sepse siç u thash, Gjylbekët ishin të ndarë në 2 pjesë. Kështu politikisht ta themi. Dhe doin dinin edhe ç'po thonë edhe këto të tjerët. Ka qenë befasi, ta them për to, ardhja në të njëjtën kohë 2 figurave të njohur në Shkodër. E Hamit Gjylbekut, i cili ishte si Axha i Nansit, dhe i cili kurrë nuk ishte votuar, asnjëherë, me parashtim votimeve të para. Dhe pastaj pushteti kishte vrarë Birin. Pushteti që ishte aktualisht. Po të njëjtën kohë erdhi një figurë tjetër që ne i thonim Hamza Bek Bushat, nga familja e njohur Bushatlive. Biri i cilit ishte vrarë luftën asërashtimtare. Njëri ishte dëshmor, tjetri quhej. Megjithatë në mbështetjen që u bë figurës Zenelit, nuk ishte për dallime. Pastaj Hamit Gjylbeku vinte më rrallë, sepse dinte që niqej. Po Hamza Begu vinte pothuajse çdo ditë dhe sillte atë mesazhin, nuk duhet të jepesh, nuk duhet të mohosh një njerëz të mirë. Në familjen Gjylbeku ka qenë një rrugë e gjatë para se të hyjnë në shtëpi, u vendosën njerëz të cilët nuk lejonin të vinte kushdo. Pra numri atyre që donin të vinin, qoftë për hir të Timeti, apo më shumë për hir të familjes Gjylbeku, u reduktuan një minimum. Nuk lejoshin antarë të partisë të vinin, nuk lejoshin militantët, nuk lejoshin kuadrot të vinin. Edhe ato që erdhen, siç Kelkolleli i Lezhës, erdhi natën. Apo Thomaliti, një sarandiot që kishte punuar në Puk me Timat, erdhe natën. Erdhen natën, bënin ngushëllim edhe iknin. Po nga Puka? Nga Puka ndodhi një fenomen tjetër. Nga Puka njerëzit u nisën në shumicë. Jo vetëm se Imati ishte shumë i njohur, kishte shumë miq, por edhe nga fakti se ishte simbol i Pukës. Në atë kohë kur vije nga Puka, aty ku ishte lumi i Drinit, ka qenë ura vjetër e Valldesit, një urë me terrasa. Dhe autobusët shkonin deri tek pragu i urës, pastaj zbrisnin njerëzit dhe kalonin në kamp. Autobusi kalonte në vete, pastaj rihypnin njerëzit. Pikërisht te ura ku njerëzit zbritin ishin forca të tjera, të cilët seleksionuan njerëzit.
dhe lejon të vinin vetëm motra e tij, motra vetmi që kishte, 2 nipat e tij dhe 3-4 kushëri shumë të afërt, ndërsa gjithë njerëzit tjerë u kthy. Në atë periudhë mjetet kanë qenë shumë pakta, po të kthesh pas 10 ose 12 maqina me 40-50 njerëz që rrinin në kam për të ardhur nga puka, edhe për të pas veten e tyre në momentet e fundit ndarjes nga njeriu të cilin e kishin pasur simbol, edhe idhull ishte pak e vështirë. Në varrim nuk erdhën shumë. Gratë nuk shkojnë në varrim, në atë kohë nuk shkojnë gratë në varrim tek ne, pra nëna nuk ka qenë në varrim. Kishte ardhur vetëm një nënkryetar komitetit. Njeri i cili besoj nuk ja vlente të kishte asnjë lloj posti në atë kohë. Më shumë bëri rolin e informatorit se sa rolin e megjithëse ishte nënkryetari i komitetit zotiv. Nuk më vjen mirë t'ja përmend emrin, po informacioni që ka dërguar për parrimin e timeti, megjithëse ishte nënkryetari i komitetit dhe se kishte për detyrë ta bënte këtë punë, me të tëron që them që nuk bëri mirë. Sadi Krama, i cili kishte qenë dikur mik i timeti, shok i timeti, kishin luftuar bashkë me timat dhe bën në varrim jo për të bërë ngushtimet e rastit, por për të bërë rolin e informatorit. Vetëm ky është shkaku të cilin unë e përmend sot emrin e tij. Ka dhe tjerë që kanë bërë punë jo të hishme ndaj timeti, por nuk kanë qenë miqtë e tij. Kanë qenë njerëz të cilët kanë të ngarkuar nga sigurimi i shtetit për ta vëzhguar atë. Po këto njerëz që kanë qytur miq, që kanë ardhur, kanë hëngër dreka dhe darka dhe kanë madhruar emrin e tij në gjitha tubimet. E kanë patur përnder të thoni me shok Zenelit Migjenit, të bëjnë rolin e informatorit, për mua është shumë e pafalshme. Ndërkohë, ju më thatë që trupin ju nuk e patë, po a që dikush që arriti ta shoh? Trupi i Zenelit ka ardhur në Shkodër gjysmore para varrimit. Edhe atë lejuan ta shohin 3 vetë. Ta shohinte nëna ime edhe 2 dallarët e mi. Ilir Gjylbeku, një mjek i njohur, i cili ndroi jetë para disa ditëve, dhe Xhabi Gjylbeku. Këtu ka lindur në të vërtetë edhe dyshimi i parë. Në pamjen e parë, ai duket sikur ishte fjet, po kishte një plumb në anën e majtë. Dhe ai Xhabi Gjylbeku tha nuk është vetvrasje, sepse Zeneli ka shkruar me dorën e djathtë. Një njeri që shkruan me dorën e djathtë nuk mund të bëj vetvrasje për të majtën. Nuk ka kohë të mendoj kaq shumë imësira. Kjo ishte ajo që ngjalli dyshimin e parë dhe filloi edhe njën e ankthit. Çdo not tani është e natyrshme se. Nga ana tjetër, tek dera ku ishte i mat, rrinin 2 njerëz të cilët kishin sjell kufon. Dhe rastisi që nga dritarja e oborrit u futën 3 bashkëtar të tij nga puka, kushëri shumë të afërt, të cilët ishin lejuar të vinin aty. Me styr ishte edhe një smajl shkreli, gjahtari i vjetër, të cilët e hapin trupin dhe në trup kishte 3 plakë të tjera. Pra, ishte njëri që kishte 4 plakë në trup. Ato kishin sjellë të mbështjellur me një jorgan të vjetër i çasit dhe është vetëm një gjë që nuk e kam thënë në librin tim. Sot mund ta themi. Ai jorgan është larë disa herë për të heqë ngjyrën e gjakut. Megjithatë gjaku nuk ikte. Dhe sipas atyre që merren me këtë punë, ka mundësi që është futur aty kur ka qenë ende i gjallë, kur ende rrillte gjaku. Pra nuk është një vrasje momentale. Ka qenë shumë e dhimbshme për këtë. Pasi sotën këtë informacion, 2 dallarët e mi kërkuan edhe një herë shikimin e trupit. Dhe ato ishin të bindur pastaj se çfarë kishte ndodhur. Ka fakte të tjera që ju bëjnë të mendoni që ai ka pasur disa plagë? Ka fakte të tjera, po të shikoni dosjen e tij, për shembull, është raporti i mjekut që u thirr atje. Asaj ditë në mëngjes, mjeku i spitalit u thirr pikërisht për fashitjen e plagëve, ose për mbylljen e plagëve. Në Elbasan. Në Elbasan. Ai ka bërë një informacion me shkrim për këtë ngjarje dhe ky informacion të paktën deri në shkurt të 91-shit ka qenë në dosjen e tij. Por ai që është më të rënditse pastaj është pas varrimit të tij. Sepse varri i tij u hap 3-4 herë. Njëri nga dallarët e mi shkroi një letër Xhavi Gjylbeku në Komitetin Qendror që të shqyrtohet kjo punë, sepse ai nuk është vetvrasje.
Dhe si duket grupet ose influencët e ndryshme që ishin atje, bën që varri të hapet, rihapet. Nga e keni ju këtë informacion? Këtë ne kemi, ka dy informacione. Së pari kur nëna ime vinte shumë shpesh tek varri. Por me qenë se pas vrasjes të Mehmeti psoi edhe krish shëndetësore, në ditët e fundit nuk vente çdo ditë, fillet vente një herë ose dy herë në javë. Dhe kur vajti atje, rajtari i varrit, dhe tha, ku je, tha? Po vinë njerëz për ditë, po hapin varrin e të shoq. Dhe nana i tha dajsim që po ndodh kjo. Në momentin e parë nuk e besoi, tha, e bërë me fiksime. Hajde të shkojmë edhe një herë. Dhe herën e dytë kur vajtën e panë që çdo gjë kishte lëvizur nga vetë. Pra ishte një fakt që shikoj nga 2-3 njerëz të ndryshëm, të cilët e kanë bartur vazhdimisht në kohë së bashku me dyshime të tjera. Unë kam sjellë me vete një fotografi të tij, e cila është bërë 2 javë para ngjarjes, është bërë për ditëlindjen e tij, sepse i mat ka lindur në qershor të vitit 1975. Dhe 2 javë më pas, në fund qershorit ka lindur i mat, dhe 2 javë më pas ndodh ngjarja. Po të shikohet sot ajo fotografi, ku i mat është me nanën time, shikosh portretin e tij, mund të besosh gjithçka. Po s'mund të besosh kurrë se ky njeri është bërë i gatshëm të largohet nga kjo jetë dhe të lërë këto njerëz. Ndërkohë, çfarë ndodhi me familjen, me nënën tuaj radh parë? Mendoj se kjo është ajo e cila dëshmon se ka qenë diçka jo e rastit. Si që thash, pas ardhes Akitoskës në shtëpi, ne patëm një farë qetësimi. Patëm një ide se mund të vazhdoj jeta e dhimbshme, shumë të rënditse, po mund të vazhdoj disi. Me njëherë pas i ardhëm në Shkodër, nëna në atë kohë ishte antare partije, e thirrën komitetin e partisë, e dhanë 3 porosi. Duhet mohon të Zenelin, tu të thonë nuk është me burim, duhet bënd të ndarjen me Zenelin në gjykat, që hynte tek e para, e dyta, duhej të kthehej tek emri i saj vajzërisë të Gjilbekaj, mos të quhej më Bedri Islami. Dhe e treta që ishte më rëndësishme, duhet bënte një letër drejtu Komitetit Qendror ku e dënonte aktin e tim shoqi. Ky presion ishte i vazhdueshëm ndaj saj. Ishte një presion që ka zgjatur jo një ditë, 2, por ka zgjatur 3-4 muaj. Po një presion shumë i çuditshëm, mund të themi ngaherë edhe shumë pervers, sepse ngaherë i vinin lajme qetësuese që u myll kjo punë. Dhe të nesër e thirrin përsëri, hajde në komitet partisë. Shkonte e fushit e një zyrë, ku ishte sekretaria, ku ishte hekra, e sekretarisë, kuptohet, që nga ora 7 e mjesit dhe deri në 3, pritë se do të marrim pyetje. Kur vinte ora 3, i thoni shko tani, hajde nesër prapë në orën 7 mëngjesit. Kishte arritur deri aty sa njerëz për cilët nëna ishte bërë garant hynin në parti. Si ishte në atë kohë sekretarja e partisë Zina Fraja. Ti thonin ndaje, s'ke nevojë të shkosh në gjykat. Pa vajtur në gjykat, ne ta sigurojmë ndarjen, vetëm miratojë ndarjen e tij. Ndarja siç duket kërkoi me ngun sepse të lëshoi një qarkore për rastin. Dhe gjithë ky presion donte edhe të fitohej kohë edhe të saksoheshin gjërat. Mendoj se është një nga aktet më fisnike që ka ndodhur me nënën time, besoj akti më fisnik. Jashtë kohë përsëri, jashtë rrjedhave normale, që gruaja një funksionari të lartë të partisë pranon të dozoj, të mohoj partinë dhe të mos mohoj të shoqë. Kjo ndodhi me nënën time. Në mbledhjen e byros së partisë, të cilën e drejtonte Sulejman Baholli dhe disa të tjerë, asaj u bë pyetja shumë e qartë. Do partinë apo do Zenelin? Ka patur njerëz edhe në atë mbledhje, si Doçi, i cili e ka mbrojtur, i cili ka thënë shprehimisht që më shumë dim ne për Zenelin se di kjo është shkret. Kjo s'di gjë. Çka ndodh me te? Duket mjedhi mund të kishte edhe informacione të tjera. Në fakt ajo dorëzoi testën e partisë. U kthye në shtëpi. Për rreth një vit qëndroi smur sepse goditja ishte shumë e madhe, jashtëzakonisht e madhe, dhe pastaj kërkoi punë. Po, çështja ishte çfarë pune do jepnin? Do jepnin punë apo s'do jepnin punë? Dhe për disa kohë nuk dhanë punë. Një ditë nana doli përpara atij, ishte kryetar Komiteti Zotiv Bilal Parruca, ishte qenë shok dhe mik i Timetit, në vërtet. Kishin qenë bashkë në Moskë, 3 vjet kishin fjetur një dhomë. Dhe i tha, më jep punë ose më jep fshesën, fshi rrugët e Shkodrës, sepse do maj fëmijët, nuk kam rrugë tjetër. Dhe mendoj se ai caktoi një punë mjaft e mirë për kohën. Me dërgoi të punonte në shtëpinë e fëmijës. I tha idenë si do rrisësh fëmijët tu jetim, kujdes edhe për jetimet e tjerë, dhe aty doli në pension.
Mi thot edhe gjatë kësaj periudhe, her pas here, kishte atë njën e presionit, thirrën marrin pyetje. Çështja shtrohej deri në vulgaritet. Nëse ti nuk do mohosh Zenelin, Zeneli është nga i fshati Pukës, merr fëmijët dhe shkoi atë në fshatin. Nëse do mohosh Zenelin, jeton në Shkodër, janë antar e partie, do të është të Gjylbekët. Fakti që ne u kthyem tek shtëpia e Gjylbekët, mendoj se është fakti që na ka dhënë më shumë forcë. Asnjë nga Gjylbekët për asnjë moment nuk mendoj se mund ta mohojmë Zenelin. Në Gjylbek gjithmonë është bërë hesapi i kohës me vrasje që kanë ndodhur. Për shembull, është thënë kjo është para vrasjes së Satit apo mas vrasjes së Satit. Para vrasjes së Eliasit apo mas vrasjes së Eliasit. Para vrasjes së Naimit apo pas vrasjes së Naimit. Sepse ka të dëshmore në shtëpi. Ashtu filloi të flitej në shtëpi edhe para vrasjes së Zenelit apo mas vrasjes së Zenelit. Pa pranuar dy gjëra, që Zeneli është djali i shtëpisë, por ka ndodhur një vrasje. Kjo ndodhi me të gjithë Gjylbekët. Pavarësisht se çfarë binde kishin pasur gjatë kohës së luftës, dhe asnjëra prej palëve nuk u mundut, si të themi, në mënyrë shumë fisnike, ta përveçonte si të vetën, ky u bë preku politikisht apo s'u bë. E trajtuan si njeri që ishte gjetur afër, sepse shumë nga Gjylbekët e kësaj dege tjetër, që themi ne, kishin shërbyer mësues në Puk, njihshin me babën, njihnin figurën e tij, kishin qenë shumë të afërt, i kishin trajtuar si kunetër, si thosh, në këtë mënyrë. Kështu që fakti i pranisë sonte të Gjylbekët, dhe fakti që shumë nga familjet e njohura të Shkodrës, siç për brenda rastin Hamzabek Bushatit apo Hamit Gjylbekut apo shumë njerëzve të tjerë, të Tizdarëve, të Bekteshëve, vinin pothuajse çdo ditë dhe kishin perceptimin që nuk duhej mohuar njeri. Edhe nana kishte këtë bindje, atë e thënë komitetin e partisë kur e përjashtuan. Fëmijët rriten shumë shpejt. Çdo i thën fëmijëve kur të rriten. Cili do të jetë mesazhi që do të përcjell fëmijëve pse mohova babën e tyre. Kjo në raport me familjen, por në raport me shtetin dhe shoqërinë, sa vazhdoi kjo periudhë e vështirë e jetës? Kjo është, mund ta ndajmë dy periudha. Periudha e parë kanë qenë shumë e vështirë. Që nga viti 1961 61 deri në 70. Normalisht pas vdekjes së një njeriu do të ketë pension për fëmijët e tij. Ne nuk na dha pension. Pra ne jetuam vetëm me atë 5.000 lekë që merrte nana në periudhë, 4 fëmijë, 4 persona, ishte vështirë ta përballoje. Aq më tepër se nga ajo krenaria e saj që kishte si grua apo si bashkëshorte, nana nuk pranonte ndihmë as nga vëllezërit. Kështu që ishte një periudhë shumë e vështirë. Sa herë që drejtohej për pension, për fëmijët, ajo është tradhtar, është armik, se nuk thotë. Në qershor të vitit 1970 ndodhi një kthes. Duke u kthyer nga vizita në rreth e Veriut, Enver Hoxha viziton edhe Pukën. Rrugës ai nalet në shtëpinë e një patrioti të asaj kohe dhe vërenin që në shtëpinë e tij është edhe fotografia e Timeti. Siç duket, e mësoj se kjo zonë, kjo treva Pukës, i ballë, Qerret, Kabash që quhet po, nuk e ka harruar Zeneli. Dhe rrugës, shoqëroi nga Ramizalia, Sadik Bekteshi dhe njës tjerë, pyet me që nesër do vizitoj muzeun e Migjenit, ajo është aty fotografia e Zenelit. Kjo porosish duket u dha mas dite, sepse natën vonë, erdhën në shtëpi tek ne, dhe kërkuan fotografinë e Timeti, pikërisht ajo fotografi që u bë një orë më vonë, kur i mat flet në rivarrimin e eshtëve të Migjenit. Njerëzit erdhën natën nga muzeu i Pukës, kërkuan fotografinë për të cilën ju fola, dhe vendosen në muzeum. Të nesërmen Enver Hoxha vizitoi muzeumin e Pukës, dhe mes tjerëve u nalte fotografia e Timetit, edhe tha që Zeneli ka qenë reni i animaleve, nuk e dim pse e bën këtë faj. Si thosh, ato që kanë qenë atje, që e kanë dëgjuar bisedën e tij, është një konfirmim jo i fajsisë së plot, po i marrjes përsipër të atij pjesë e fajit që qëndron tek ai. Sepse duke u rikthyer te kjo figurë, në informacionin që drejtoria e punëve të brendshme që quhen atë kohë Komiteti Qendror, i ka drejtuar Enverit për ngjarjen, në fund ai ka vënë këtë shënim. Pse është shkuar kaq larg? A nuk mund zgjidhej ndryshe të më informoj shoku i sni? Fjalët janë autentike sepse jo të janë në libër, që i kam risjell në libër, por kanë ngel në memorien time. Pra, që në atë kohë duket ka patur një farë dualizimi me sistemin e sigurimit dhe pjesës politike. Thënia e Enverit që pse e bëm këtë gatim, pse e humbëm këtë njerëj, kjo është autentike e tij, bëri që gjërat shihen ndryshe. Nuk u bë rehabilitim zyrtar asnjëherë.
Pra asnjëherë nuk ka patur rehabilitim zyrtar të figurës së tij që thotë ky është një gabim i yni, siç u bëhet azëm rehabilitimi në kospirës me vonë. Pastaj ajo dënoi edhe një herë, po në fillim u bë rehabilitimi i tij, por rehabilitimi në një figurë tjetër të vonshme, nuk u bë asnjëherë zyrtarisht. Në këtë periudhë koincidoi që unë përfundova gjimnazin të shkoja pas asaj periudhe stazhi të shkoja në universitet. Dhe në komiteti zotit të Shkodrës ishte një shef arsimi në atë kohë. Më tha ta kesh qartë ti nuk shkon si djali i Zenelit, ti shkon si nipi në Gjylbekut. Pra, si thosh, në të vazhdoi heshtja. Por kjo pat dy favore. U lidh një farë pensioni, i cili për kohën ishte mjaftueshëm që ne të jetonim normalisht. Dhe nga ana tjetër mund të vazhdonim shkollat të fëmijët e tij. Njeri u bë gazetar, isha unë. Motra ime u bë mjeke, nësa vllai vogël inxhinier. Pra patëm mundësi të shkolloshim me vështirësi, por patëm mundësi të shkolloshim dhe të merrnim një farë drejtimi në jetën tonë. Disa herë kam tentuar ose kam synuar për të zbuluar të vërtetën. Për të zbuluar të vërtetën. Njeriu i parë i cili ka hyrë më thellë se sa unë këtë punë, ka qenë një poet dhe dramaturg i njohur për kohën, djali i ri Shpëtim Gina. Unë kam jetuar me të në një dhomë, kemi qenë 2 vetë në një dhomë, dhe ai kishte gjithmonë idenë se alibia vetvrasjes nuk qëndron. Por thotë nëse do të kërkonin ta zhduknin mitin e Zenelit, vetëm alibinë e vetvrasjes mund ta zhduknin. Ai kishte qatë atë kohë perceptimin se nuk mund të bënin gjyq kundër Zenelit. Po të bënin gjyq kishte njëri që e kishin ngritur vetë. Ky nuk vinte nga grupet e ndryshme komuniste që kishte probleme. Nuk ishte i vjetër, nuk synonte të zinte vendin kujt. Kishin 2 rrugë, ose ta degradonin politikisht gradualisht, duke ulur në funksione të ndryshme, po përsëri do ishin të mangët, sepse e kishin ngritur vetë, ose të gjenin një alibi. Dhe vetëm alibi e cila mund të synonte zbehjen e emrit të tij ose të figurës së tij ishte e vetvrasjes. Njëri që nuk i qëndroi dot kohës. Nësa gjyqja apo vrasja e tij publike nuk do ishte në asnjë lloj mënyre justifikuar. Ky ishte ideja e tij dhe e mbronte këtë ide. Ky është edhe njeriu i parë që vajti në Labinot, u taku me njerëzit atje, si gazetar, duke trajtuar ngjarjen dhe bëri ca shënime të cilët pastaj janë në arkivin e Ministrisë së Brendshme pikërisht për këtë ngjarje. Por ndërkohë ju më hapët edhe një pistë tjetër, historinë e Shpëtim Ginës. Një gazetar i cili pati një fund tragjik, por që me siguri do të mbetet ta trajtojmë në një tjetër histori me Zhurmues. Mendoj se nuk ka patur mytje në lumë. Mytja e tij në lumë është, mendoj, një sajesë. Eliminimi i tij ka qenë nga strukturët e sigurimit të shtetit. Momenti i fundit, shkurtimisht, ju mbas viteve 90 shkuat në Gjermani. Aty ju keni pas lidhje të forta dhe keni bashkëpunuar dhe me UÇK-n. Mund t'ju them fare shkurt kështu, që në vitin 94 janë përfshirë strukturat e larta drejtuesit të UÇK-s. Duke lidhur me timat, edhe një nga shkaqet që ato më besuan shumë dhe më afronin shumë ishte edhe fakti se unë isha djali i Zenelit dhe i Lulit voçërr. Ato e kishin mit Migjenin, e kishin mit Lulin e voçërr, e kishin mit Zenelin. Para u bërë besu shumë edhe nga ky fakt. Përsëri po e lidh me timat. UÇK-n në Kosovë ka krijuar Lëvizja Popullore e Kosovës, një organizatë themeluar nga Jusuf Gërvalla. Unë kam patur fatin që gjatë luftës të jem kryetari i kësaj organizate. Pra të drejtoj Lëvizjen Popullore e Kosovës, e cila nga ana e saj drejtonte ushtrisë shqiptare të Kosovës. Të gjithë ato shokë që vonë u bën emra të njohur, që nga Shimthaçi, Adem Jashari apo Familja Dropsi, figura tjera shumë të ndritura në Kosovë, Haradinajt, kanë qenë antarë të organizatës. Dhe përmes kësaj organizate janë marrë vendime të cilët kanë patur rëndësi kapitale për Kosovën. Mund të them vetëm një fakt që libri vrasja e Lulit voçërr u botu njëkohësisht në Shqipëri dhe në Kosovë. Në Kosovë pas 3 javësh nuk gjindej më. Në Kosovë kishte lidhje me faktin se ata dolin Lulin e voçërr, por në një farë mënyre edhe emri im ishte i lidhur me luftën në Kosovë. Zoti Bedri, falenderoj që ishe mysafir në Histori me Zhurmues. Ju falenderoj përzemërsisht dhe ju dëshiroj gjithçka të mirë që mund të keni. Faleminderit.
Një tjetër personazh i kronikës së vitit 1961, Zoti Mentor Zeraliu. Në fillim inxhinier, më pas kryeinxhinier dhe drejtor i oficinës së automjeteve në Tiranë. Mirë se erdhe në Histori me Zhurmues. Ju ftoj të ndjekim kronikën. Në oficinën qendrore të komunikacionit në Tiranë, shumë automjete Skoda rrinin një kohë të gjatë jashtë përdorimit për shkak të konsumimit të boshteve me gunga, artikull që sillet nga jashtë. Tekniku Spiru Janaki, i ndihmuar nga inxhinieri Mentor Zeraliu, punon për zgjidhjen e këtij problemi të rëndësishëm. Ata bën aparatin me anën e të cilit rregullohen gungat e boshteve të konsumuar. Ky racionalizim i rëndësishëm zgjidhi një nevojë të madhe dhe shkurtoi një pjesë të importit. Nga kjo punë e racionalizatorëve gjatë 6 muajve janë kursyer arkës së shtetit mbi 1.080.000 lekë. Ju kujtohet, besoj? Po, si. Kjo bën fjalë për një arritje, një racionalizim që keni bërë ju në atë vit. Po. Por i keni kursyer shtetit goxha lekë. Po, është vërtet. Nuk është vetëm kursimin e lekë, se çekia në atë kohë na furnizonte me pjesë humbimi, po edhe na pengonin. Si thush, nuk i sjellin në kohën e dur, kështu që ne nuk e nxjerrim dot mjetin në kohën e dur. Ky racionalizim bëri që jo vetëm kursejmë pare, por kursejmë dhe kohë shumë. Se ne makina duhet në qëndronte tek neve në oficinë atë kohë. Jo më shumë se një muaj, 25 deri 30 ditë. Në mungesë të boshit me gunga, ne ka pas qëllu që shkonte dhe 2 muaj dhe 3 muaj makina pas shkuar në shfrytëzim. Kjo që për mendimin tim një arritje shumë e madhe se sa kursimi në lekë. Të flasim pak për historinë e jetës tuaj. Ju ishit një njeri që erdhët nga lufta, keni qenë partizan. Kam qenë. Familja ime me origjinë është nga Dibra e Madhe. Nga Dibra e Madhe. Një pjesë kohës ka punuar edhe në qytetin e Peshkopis gati për një 20 vjet. Në 1924, mbasi unë isha kthyr nga lufta, familja u transferu në Tiranë dhe punova në punë të ndryshme. Një fillim në spitalin ushtarak dhe mazandaj punova në Zërën e Popullit, në fillim si korespondent, më vonë punova si shef llogarie. Po si hyt në mekanik, si të thuash, në këtë profesionin e inxhinierit mekanik? Ja shpjegoj. Unë kam pas qef gjithë jetën time, kam pas qef që të bëhem mekanik. Më pëlqente mekanika. Edhe në gjatë jetës private, unë merresha me rregullimin e çelësa, rregullimin e gjëja, rregullimin e rubinetës. Më pëlqente mekanika. Në kohën kur filluan që shumë shok, shumë të ri, shkuan për studimin e shtetit, dhe unë e hodha kërkesën për të marrë drejtën e studimit. Mu më doli e drejta e studimit për në Çekosllaki, në vitin 1950. Por me qenë se mu në atë kohë më vdiq baba dhe isha fëmijë vetëm, nanën vetëm, unë nuk shkova në Çeki. Duhet mbaje familjen, si thuash. Po pranova që të vazhdojnë universitetin tonë Tiranës. Se në atë kohë mesin e pesës u hap Fakulteti Inxhinierisë Mekanike, Instituti Politeknike quajmë në atë kohë, dhe këtu përfundova këtë institut në 1955. Mbasi e mbarova mësimet, shokët e mi, të 20 shokët e mi, shkuan në zbor, në atë kohë bëjt zbor, unë me qenë se ka qenë partizan, shkova qatë ditë që mbarova, shkova në punë. Tu quajt zbori i përfunduar? Zbori që mbaruat punë. Me që kishe qenë partizan? Në ditë e para të 83-ën, puna nuk më duke shumë e zorshme, shumë e vështirë. Ku e mbruat? Në çfarë? Në oficinë e autoriteve të Tiranës.
këtu ke këto. Oficina ishte e vogël, me 127 punëtor kam fillu punën. Këtu, për një kohë shumë shkurtër, unë u ambientova. Për 2 gjëra të drejtën. E para ishte se punëtorët më kanë pritur shumë mirë, jashtëzakonisht mirë, me një pritje të ngrohtë. Dhe dyta, unë kam pas një këshilltar sovjetik në Ministritë të Komunikacionit. Me qenë se isha nga inxhinierët e parë, s'kishte inxhinierët tjerë, ky komunikonte, kam vinte shpesh dhe më ndihmonte. Më këshillonte për shembull se si të punonja, si të sillesha me punëtorët, si të merrja mendimin e tyre, si të jepja mendimin atyre. Këto 2 gjëra mu më ambientuan dhe Ju vareshin nga Ministria e Transportit. Kush ka qenë atë kohë ministër? Ministër ka qenë Tonin Jakova në fillim. Për një kohë të shkurtër Tonin Jakova iku, u bë Milo Qirko ministër. Në fillim patëm edhe rezultate të mira. Nga një maqinë në 2 muaj që nxirreshin, fillon ta nxjerrim makinën në 25 deri 30 ditë e nxjerrim nga riparimi. Riparim kapital i plot. Zmontoheshe makina komplet, i bëheshin riparimi i të gjitha detaleve, ato që nuk riparoheshin, hidheshin, i bëheshin të reja, edhe montoheshin prapë, dilte makina shkonte njësoj si e re. Do me thënë, të gjitha ndërmarrjet i sillnin tek ju makinat për të bërë remontin. Ne bënim edhe riparimin e përgjithshëm, po bënim edhe agregate për të zgjatur kohën e shfrytëzimit të mjetit në punë. Ku ndodhe në atë kohë oficina automjeteve? Ndodhe mbrapa uzinës në ver, ka qenë bërë kjo ndërtesë për Fiatin. E ka pas bërë Fiati në kohën e Italisë. Në kohën e Italisë. Ministria në atë kohë, qeveria, nuk e di, nuk mund të flasë me kopita. E ktheu në një oficinë. Ndërmarrje për nevojat për riparimin e mjeteve. Kjo oficinë ishte një ndihmë shumë e madhe për parqet automobilistike në atë kohë. Se ne kishim pak parqe në atë kohë, ma vonë mëse fillon të urrit. Kishim parqen e Tiranës, parkun e Durrësit, parkun e Shkodrës, parkun e Korçës, parkun e Vlorës, parkun e Sarandës. Ma vonë mëse fillon u zgjerun, u bëj Elbasanit, u bëj Laçit, u bëj Kuksit, u bëj Rrëshenit, u bëj Urëzvajgurore, u shtuan mjaft parqe. Çfarë makinash riparoni? Kryesisht riparonim Skoda. Skoda çeke. Po riparonim edhe zisa sovjetike, riparonim edhe gaze s'po sovjetike. Po makinat e vogla? Makinat e vogla kemi fillu me riparu ma vonë. Kemi fillu me riparu në 62, 63. Hapëm ne, prap një oficinë për vetura, e hapëm ke fusha e aviacionit. Ka qenë një kampanon atje e morëm. Dhe çfarë veturash riparonim? Gaz 67, Volga, BMW, Skoda të vogla në atë kohë që erdhen, ca makinat të tilla, riparonim makinat italiane që mbetën, riparonim makinat e udhëheqjes, që kishin makina ndryshme. Unë kujtohet një rast, kam riparuar makinën e Gogonushit, bëri një karambol dhe kemi riparuar po në këtë oficinë. Ka qenë një makinë Chevrolet amerikane. E mbetur nga lufta, besoj. E mbetur nga lufta. A i bëri një përplasje dhe deshin me nxjerrja e shpërdrimit. Kërku ndihmë ke neve, shku me pam, tham, a i punëtori që moron me vete, tha, jo, tha, e bëj unë. Këtë tha që të bëhet e të mos e njof, tha, shoku, kur ta shofi. Çfarë makinash kishin udhëheqja në atë kohë? Në atë kohë zakonisht ishin gjitha, në 51-shin kishin fillu të hyjnë makina sovjetike. Hyni ajo Pobjeda, hyni Zimi, hyni dhe për dhoqen e madhe, me Metësheun dhe Enverozën, hyni Zisat. Maqinë vetur, shumë e madhe, sovjetike, që përdoreshin edhe udhëheqja sovjetike në atë kohë. Mirë, me që se më folët për specialistat, më thatë këtë rastin që e mori për sipër, ju mund të kujtoni disa nga ato specialistët e mirë që kanë qenë atë kohë, që kishin emër në Tiranë dhe që rregullonin dhe ju vinte ndorës për çdo gjë. Një pjesë e mirë e punëtorëve të kësaj oficine kanë qenë punëtorë të oficinave të ndryshme private që kishin në kohën e Italisë. Edhe në kohën e Zogut. Nga këto mund të përmendish mjaft punëtorë që atje ishin përgjesa, ishin drejtorat të firmave të tyre, këtu këne ishin punëtorë.
për shembull ka qenë rasti konkret një Spiro Mustaqi, një lamierist i përkryer, njëri jo si person, po edhe si punëtor, si specialist. Lamarinist. Lamierist. Ka qenë motorist, një Ender Liku, ka qenë Ilber Kuka, ka qenë Gjenerik, Bajram Gjoka, Miqa Gjata, ka qenë Tornitor, ka qenë Mjal Dede, ka qenë Ismail Metani, ka qenë Sul Mergjani, ka qenë njës të ndryshme. Specialista shumë të mirë, jo vetëm me ndërgjegje, punonin pastër, po edhe ishin njës që jipshin për punëtorë tjerë. Mundoheshin të mësonin, të ngrinin klasë punëtore, të specializonin këto. Sepse makinat lëvisin që nga Tropoja deri në Sarand. Po, makinat cilet ne i blenim kryesisht nga Çekoslovakia, se rusët fillon që të na pengonin, fillon të mos na jepnin. Na jepnin me pakisë. Dhe ato pak që i merrnin, i përdorin dhe për sektor tjerë. Përdorin për bujësi, përdorin për kooperativat, për këto bujësinë e ndryshme në tjera, ose për ekonominë e mbrëmshme. Mirë, zoti mentor, me qenë se erdhen makinat çeke, këta njerëz që punonin, kishin nevojë edhe të specializoheshin. Po, 56 ne shkuam për specializim në Çeki herën e parë. Na mori këshilltari sovjetik Ioni, edhe me ndihmën e zëvendësministit Marko Karolit, që e mbulonte oficinën tonë në anën teknike, për e parë që ne kishim mjaft vështirësi në njohin e Shkodrës, se punëtorët tonë njofshin makina italiane, makina gjermane, makina tilla. Atëherë u desh që del nevojë që ne të merreshin të futeshin në riparim edhe në organe tjerë. Ne blenim shumicën e agregatëve dhe blenim gati, blenim motorat të ri nga Çekia, merrnim kamio të reja nga Çekia, merrnim deri shasin e merrnim të re nga Çekia, se na prishin nuk dinin me riparu. Kjo shkumje për specializim na dha një ndihmë shumë të madhe. Me një grup punëtorësh, sa vet? 5 veta. 4 punëtorë dhe unë, na caktuan për 6 muaj të shkojmë në Çeki për specializim. Shkuam në 2 uzina riparimi automjetës. Ishin shumë të mëdha, me ne ishin bëjshin 1000 riparime kapitale në vit. Gjë që cilën ne arritëm pas 20 vjetës, 25 vjetës. Shkuam në Çeki, të drejtën duhet të bëjmë pauzë tu, që pata vështirësi në caktimin në marrjen e njerëzve. Se më kërkuan për një punëtor, për cilën unë kisha shumë nevojë për të, se ishte me të vërtet punëtor shumë i mirë, më kërkuan që ky nuk ka biografinë shumë të mirë, nuk do ta marrësh. Kush ishte ky? Ishte Bajram Gjoka. Dhe them drejtën, ky ishte punëtor duar artë. Shumë i mirë. Shkova në ministri, nuk më ashtu. Më pranun në degë në kuadrit, më thanë që ti ke drejt, për këna ndërë, po ne këta njëri nuk më taja. Pa një orë, pa ditë, me qenë se u mërzita të them drejtën me ministrin, që nuk më përkrau, nuk më mbulojnë në këtë mes, shkova në komitetet partisë, kërkova instruktorin që merreshe me neve, dhe i thash, më ndihmon se kam jallë, po si ta unë të fuzë këtë sekretari parë. Shkuam këtë sekretari parë. Bisedova me të, i thash si e kam adhen, kush jam, si qam, punë, kënde, dhe i thash për këtë. Për ke fjalën për filan punëtori. Shkotha ndërmarrje se mas gjysmë ore ose një ore të t'ja përgjigj. Shkova ndërmarrje unë, pas shku akoma unë ndërmarrje në kam, ati kështë shku përgjigja që mos shqetësohet inxhinieri se dham urdhën Ministrisë Mbrëmshme të japin pasaportën. Kështu shkuam Çeki. Çfarë mbani mend nga ai specializim? Nga ky specializim unë 3 gjëra mbaj mend të mira që më ndihmuan mua. E para, mbaj mend që çekët në fillim na morën si të drejtën, si njerëz që nuk ekzistojnë. Shqipëria as nuk e dinin se ku binde, as nga ç'vinim. Bile një 2-3 vetë që filluam të bizedoshim, më po, çfarë jeni ju? Nga jeni? Serb jeni? Jeni grek jeni? Nga jeni? Jo të shmi në shqiptarë këtu, kemi këtu në detin e Adriatik. Se keni det ju? Po,
pse ke pa det në herë ka të njëronin fare. Me jatë, ne munduam të jemi shumë korekt, në këshin këshilu, ky zëvendës ministri në këshiloj sa këshilla shumë të mirë në drejtim për kësaj pune. Mas ndaj filluam të në ndau, mu më vunë ndimës kërë inxhinierit, punëtorët i vunë ndimësa të specialitetet tyne. Edhe, me qenë se kisha specialista shumë të mirë, me të vërtet të mirë, që unë krenohem, edhe sot që jam bë nga ti plak të shi 88 vjeç, unë krenohem me atë punëtorë. Shkonja njëherë, dy herë në ditë, i shikonja qëfar ka në i problem, se nuk dinin gju, unë do t'i përkëthenja nga rusishja imje, me që kishëm, mundosha të përkëthenja t'i qka. Një ditë për ditësh, por rini mas një 3-4 ditë, 5 dita, nuk këtojë të shimirë, vjen sekretari partisë i asaj uzine, që ishim ne, i revoltum, punëtori shaj, i revoltum vjen ke kërë inxhineri. Hynë, asë në përshnet, asë në gjë, edhe i turet kërë inxhineri, i thot, me fjallë të shu, nuk e morë është mirë në fillim, i thot, këto qa janë këto, këto janë gënjështarë, këto janë njërës, ashtu, këto janë punëtorë të specializumë, e njohin punën më mirë se ne, këto nuk kanë arë për specializim, këto do të kanë arë për një punë tjetër. Kërë inxhineri i thot, ishte një burë shumë mirë, i thot, ulu njerë, thot, qëtësohë pak, se qa ka halë ke? E ja shpjegonej, në këtë kohë mora veç dhe unë ku ishe puna. I thot, punëtori që ka mund, thot, nuk është punëtor që ka artë të mësoj këne, për ka artë të mësoj mua se si punojt. Jo, i thotoj. A i më këthet mu, thot, si është? Thot, unë punëtori mire kam, i thashëm. Po nuk është për tak, nuk kemi artë për mësësim, kemi artë për të mësu nga ju. Tha, po, si është puna? I tha, unë e njofa dhe në të qenë fillim. Si e njofë të qenë? Mas 2 ditë që unë i spjegova se çfarë aparatur përdor, si e përdor, si bëj riparimin, si bëj këtë. I thash tash, fillo ti punën. Unë e njoha, thot, se ai është mjesër, që kur e kapi aparatin. Është një aparat që bën saldimin, ai sa e kapi në dorë, unë e njoha, thot, se ai është zanaci. Si i tha kërëngjineri, si e njoha. Po një, thot, ai punëtori që vjen për herën e parë, thot, e kap ndryshe. Punëtori që është specialist e kap ndryshe. Ai e kapi, edhe me dorën tjetër dhe të ndezi, unë meta, edhe edha këtu i revoltor. Më thotë më pësio, a i ka punu, i thashëm, a i ka punu dhe në kohë të alisë. A, kështu që ka punu? Po, edhe filluan të hapen të fjalla që me këto nuk kini kujdes, këto nuk janë kështu, langroshe, nuk janë... Langroshe, si që thatë. Të më drejtën, të që më falë që mund të përdor dhe në i fjallë pa vend, po. Filluan punën, filluan dhe punëtor tjerë, edhe të 3 tjerët, filluan dhe ato të duken në punë të tyre. Ato bëjshin riparimin e një kamjo, një kutine e shpesisi tonë në këtë kohë, e bënin për 8 orë. A i punëtorin që kisha unë, këj që thash dhe emin, a i Baron Gjoka, ditë në parë që e filloj kamjon, e mbaroj për 4 orë. Shkoj unë për ta parë, më thotë a i qeku, o, zoti inxhinier, thotë, hajde pa këtu. Thuj këti punëtorit, thotë, ta bëjnë nga dalë. Se do në gjej belaje, do në rritë një normën. Kështu që fillon të njihemi, fillon të na duan qekët, të na marrin në për shkonim koncerte, shkonim në hokej, se ato kanë shumë qef hokej, shkonim në futbol, në kinema, edhe fillon të na japin edhe të dhëna. Unë të them drejtën, në atë kohë kam fitur shumë, se mora shumë të dhëna edhe shumë dokumenta për mënyrën e riparimit, për Skodën. Se ne kishim dokumenta, po kishim vetëm ruse. Morëm mjatë përvoj, por të them drejtën, kishim frikë, se si do avenim në kene, se ne nuk kishim asnjë pajisje, nuk kishim asnjë makineri që duheshe për këtë punë. Edhe në Shqipëri, të treguam shokëve, në ministri, unë bajja një dim ledhi edhe dhash konkluzionet. Vëmë në jetë disa gjera, po shumë fillon të ftohemi. Këtë kohë këshilltari jonë, a i sovjetiku, iku dhe erdi një këshilltar qek. Me ardhën e këshilltari qek, a i me njëherë ta, keni qenë këtu e këtu për se që marrë informacion, po
Po pajisjet kanë ardhur, makinerit, instrumentat, pajisjet e vogla, jo, apo, qatë veni ju, dhe durtuje keni për të fu. Nuk shkoj një muj, erdhen nga shkoj me aeroplan, erdhen pajisjet. Qatë ditë ne filluam që të vem një jetë edhe ndruam gati 100% metodën e punës. Kishin mbritur këtu Skodat e para çeke? Kishte, në atë kohë kishim ne. Kishin ardhur të reja me 0 kilometra? Me 0 kilometra. Kishim pak, jo shumë. Edhe kishim vetëm tipin e vjetër, atë me hundë madhe me ato për para. Filluam të bëjmë riparimin e Skodës. Filluam që të hasim dhe veshësi, se binim shumë pjesë, në gati 80% të pjesëve të prishura, i binim nga Çekoslovakia. Dhe në deshi për shumë gjëra, për shumë probleme akute, ne të merrim masat bëjmë riparimin vetë. Dhe një nga detalet që ne na prishishe shumë në atë kohë, që konsumoheshe shumë në vendin tonë, ne e gjetëm më vonë se konsumoheshe, që gabimi prapë joni ishte ai racionalizimi që pamë në televizor. Boshi me gunga. Është një detaj i komplikum, po është një nga detajet kryesor në motor. Me mos, qofse ai konsumohet, motori nuk punon, çrregullohet. Dhe në vdeshi, unë të shikoja diçka në librat e mia, dhe një punëtor, ai është teknik i mirë, shumë i mirë, një Spiro Janaci, që ka pas punu edhe në kohën e Italisë me italian specialista, biseduam, ndrum mendime dhe filluam të bëjmë në mënyrën e riparimit. Unë gjeta një dokument që kisha marrë nga Çekia se si e riparonin qeket, kjo i ndihmoi atij, por nuk e kishe parë vetëm me sy, ndryshe ti thuash, ndryshe ta bëj. Megjithatë, nga pak e arriti e bëri atë makinën, edhe arritëm e riparuam këtë detaj. Fillon që makinat tona mos na vishin për 1 muaj, për 2 muaj na ktheheshin prapë, po fillon që makinat tona të shkonin edhe 6 muaj, edhe 8 muaj shkonin në punë. Kur u rritët në përgjegjësi ju, që u bët krye-inxhinier? Mas ju ktheva nga Çekia, mas një 3 muaj, një Pandi Laço, një punonjës ministri, edhe drejtor, dhe ai si të është deshe që anën mekanike të ndante dhe anën si të është riparimit, anën punës të ndante. Dhe na bëni 2 vetë. Mua më bëri si krye-inxhinierit merreshe me mekanikën, kurse një shok tjetër, teknik i mesin, por shumë i mirë, latë që të merreshe me riparimin e makinave, me hardhen, punë pagën, shfrytëzimin, furnizimin e këto gjëra tjera. Dhe në këtë kohë më emnuar krye-inxhinier. Krye-inxhinier, por pa inxhinier tjetër. Më pas u bë drejtor. Mas andaj në fillim jam bë 2 herë drejtor. Një herë jam bë drejtor në 1958 për një kohë shkurtër, për një 6 muaj, se e transferuam drejtorin që kishim ne. Mas ne jam bë drejtor në 71-72 këtu, në kujtohet. Doli në pension drejtori jonë edhe bënë në drejtor. Dhe për sa vjetë që ndruat si drejtor? Deli në 78, në gati 20 vjetë. Përse shteti joni merrte makinat nga Çekia? Ka shumë arsye. Nuk i di, po atë arsye që besoj unë që janë kryesore, është se ne i merrni me hekur nikel, bëni me këmbim, me klerin, një. Dhe dyta, është se në atë kohë, Skoda ishte një nga makinat më të thjeshta që prodhoheshin në Europë. Lere perëndimin, nuk flasë për perëndimin, po që nga Jugoslavia, Ungaria, Rumania, vendet lindore, Gjermania, nuk ishte makinë më të mirë se Skoda për këtë punë që dëshim ne. Se filloi tek ne nga pak, po filluam që ne të eksportonim krom, të eksportonim hekur nikel, të eksportonim dru, të përdorim dru për vete edhe për të shit, trupa, ndryshme. Kështu që na duheshin makina të mëdha. A ishin makina rezistente këto që për ato rrugë që kishte Shqipëria në atë kohë? Ato rrugë ishte jo rezistente. Edhe tregoj veten. Që edhe çeket e kuptuan, edhe e përmirësuan. Ajo me të për shembull, por rrugët tona nuk dha rezultat të mirë.
pati shumë defekte. Ma vonë qeket bënë përmirësimin e këthyn nga motor indirekt e këthyn në motor direkt, i themin e mekanik. Kjo dha një ndim shumë madhe. Filloj që Skoda t'i qëndroj më shumë kohës, të duron të më shumë në rrugë të keqe. Erdi ajo Skoda me turit shtypur, të prerë. Kur ka qenë një moment që ju jeni ndjerë, si thua, në vështirësi gjatë kësaj periudhe? Se normal ka pasur edhe probleme me makinat, aksidente. Unë 2 herë kam qenë shumë vështirë. Një herë kur ne patëm një defekt të rënd në motor. Dhe gati të 20 makina që nëzirëshin në muj, të 20 anë u këthëm prapë. Kjo që një humbje madhe për mu si kryeinxhinier, po edhe për punëtorët, edhe për ministrin tonë. Dhe ne patëm një defekt madh në pompën e vajit, themine. Është një detalj, si kështë është zemra për shembull, që çon vajin në gjithë pjesët e motorit. Kjo pompë që ne e riparonim, na doli me defekt, por nuk na doli një, na doli 20-30 pompa me defekt. Ne i montuam edhe na u kthym prapë. Në desh të zmontonim prapë, ti shifim ku e kishim gabimin, i riparon e gjetëm defektin. Kjo që një moment për mu i rëndë. Dhe një moment tjetër ka qenë një autobus që doli nga riparimi jonë, që për fatë mirë nuk doli ashtu si mendon të policia dhe unë vetë. Ra në Rafshen, ka qenë me pioner që vinin nga kampi pushimit në Durrës, shkonte në veri. Në Rafshen doli nga rruga, edhe ra... E kam dëgjuar si rast. A që një rast, një humbje e të mërshme. Unë e kam pa dhe me sy këtë. Kam shku vetë, mbasi ra autobusi, kam shku... Dhe çfarë mendonte në këtë rast policia? Thonin që riparimi është i keq. Ka është faj i riparimit. Mbasi u bëj ekspertiza, e u vërtetu që nuk që faj jonë. Po që faj që e zuri gjumi shoferit. Makina edhe mbasi u bë cop-cop, u dërmu makina, u montu prapë, makina nuk pati asë një lloj gabim toni. Mirë, ju arritët që të prodhonit edhe vetë, si të thuash, Skodën, gati nga fillimi? Po. Basjerëm nga specializimin e, uzina në ndërë që e kishim kra, nuk prodhonte asë gjë për ne, vetëm me bulloneri. Gjithë gjërat i merreshim jashtë. Unë nga Çekia, me ndihmën e kryeinxhinierit që punoja me të, që rinja për ditë, pruna shumë vizatime. Dhe ja dash uzinës Enver, aty në Biros Teknike të uzinës Enver, dhe fillum të eksperimentojmë detalet ndryshme të prodhuara në vend. Kjo na hapi oreksin, edhe na dha një ndihmë shumë madhe. Kemi fillu gradualisht nga pak, edhe arritëm nga fundi i vitit 78, 77-78, ne merrim nga Çekia vetëm detalet të rëndësishme. Nga pak, oficina jonë filloi nga 127 vetë që ishte, me vetëm me një inxhinier, të arrim në 800 punëtorë. Dhe të arrim me një biro teknologjike me 5 inxhiniera dhe 5 teknikë, të arrim që të kemi shkollën teknike tonën në oficinë, të arrim që të kemi 6 inxhiniera prodhimi të dalë nga specialistat tonë që qumë në shkollë për të mësuar. Përveç kësaj, në një ndihmë madhe na ka dhënë dhe uzina e Enver. Komplet biro teknologjike dhe drejtimi uzinës Enver. Përfillu që nga kryeinxhinierët, qoftë Gjergj Plasari. Gjergj Plasari që më pas u internua, apo jo? jo? Internua. Dhe vdiqim, jashtëzakonisht keq. Sepse ishte i martuar me një grua polake. Polake. Një inxhinier që rëzor të gjithë në Evropë, janë Shqipni. Po, fati ti, ose edhe gabimet e shumë njëzve tjerë, e që në atë fund. Biro teknologjike në ka ndihmuar shumë. Drejtori asaj kohe i uzinës Enver, Haridin Qiliku, në ka ndihmuar shumë. Me krijimin e uzinës traktori, në fillimin e punës në uzinë traktori, ne fillum që edhe me uzinë traktori të kooperojmë. Fillum të prodhojmë dhe atje shumë detale që nuk mund t'i prodhojmë të uzina, se nuk ishe makineri. Edhe fillum të prodhojmë detale shumë të rëndësishëm. Fillum të prodhojmë këtë boshin me gunga që thamë që i riparonin, ne e prodhoj uzinë traktori. Fillum të prodhojmë atë cilindrin e motorit. Fillum të prodhojmë kutinë e kamjes.
fillojmë prodhojmë kutine diferencialit dhe shumë detale tjera. Kjo na bëni që ne, për një kohë shumë të shkurtër, ne të shkurtojmë importin nga Çekia. Kështu që sa arritën çekët tonë, më ku keni gjetë burim materiale skode? Pse nuk merrni makine materiale skode, merrni shumë pak. Ne ju thoshim që kemi filluar të i prodhojmë vetë, dhe nuk na besoni, që nuk është e vërtet. Kur kam marrë për të 20 herë, për të 25 herë, kam marrë nga Çekia këtu, edhe kam kërku ministrit një leje. A ka mundësi që unë të aftoj kryeinxhinierin e uzinës që kam punu unë në Çeki, të aftojmë 2 javë në Durrës në plazh. Pse më të aftoj? Aftoj. Po do të thëshë me pare shteti, se unë pare s'kam. Po bota me pare shteti. Në rregull, aftova. Erdhi me gruan. Erdhi vizitoj uzinën tonë. U knaq jashtëzakonisht shumë. I bë shumë përshtypje. I tregonja edhe dokumentacionin, fotografi, gjëra, si kemi qenë e si mi bë. E qova edhe në uzinën e Enver, edhe në uzinën traktori. E qova edhe në ikun e Korçës. E qova edhe në shumë uzina tjera të Shqipërisë, i pa, dhe tha, këtë drejtë. Ju tha, keni drejtë. Ju tha, mund të bëheni të prodhoni skodën vetë. Faktikisht kjo s'ka qenë një punë shumë legale, se... Jo, ishte ilegale, t'i vjesh tjetërit ishe e të lëkë. Por në atë kohë, ne kishim një farë marrëveshje të fshetë. Jo se kishim, unë nuk e dinja, po kishim një farë marrëveshje, që nga këto shtetet, gjoja demokracitë popullore, ne mundet të kopionit. Po. Por, dokumentacionin e kemi marrë legalisht, kemi marrë vjerozi. Unë kujtohet të kohën e fundit, kam marrë nga Çekia vizatimet e plota të pistonit të makinës re çeke, edhe kam ardhur nga Çekia të mbajtër të dokumentacionin në gjë, në trup. Kjo ndërmarrje përveç riparimit bënte edhe prodhim. Me rritjen e punës transportit, u rrit shumë volumi nga 200 tonë që i bënd të bakri, shkoj në 1400 tonë në ditë. Që që duheshe mjetë transporti. Shteti jonë ishe fukara. Nuk ishe. Binim nga jashtë rimorkjo. Për mendu që kjo gjë mund prodhohet në vend, ne, grupi inxhinerëve tonë, duhet përmende një djalë, Virgjil Manari. Filluam të prodhojmë rimorkjo. Dhe filluam nga rimorkjo gjysmë tonë që ja lidhshim gazeve të shtypit për të rritë kapacitetin. Mos qojmë 2 gaze ma në Shkodër, po të qojmë 1 me rimorka, arritën të prodhojmë gradualisht, nga pak, prodhojmë rimorka deri në 22 tonë. Ne kemi prodhu për transportin, maune, komplet prodhim vendi me pleshim gomës edhe kushinetave. Ne kemi prodhu makinë për transportin e cimentos. Filloj fabrika cimentos, por nuk mbukishe me thasë, duhet që transport i rifugjo. Ne prodhum, binim prum nga jashtë 3-4 copë të para, ishin shumë shtrenjtë, ne i prodhum. Ne kemi prodhu rimorkjo për transportin e kombajnave. Rimorkjo që ta marim e kombajnave, me nga ditës ta marim nga Saranda e ta qëmë Tropoj. Shpëtuam nga importi ati. Për kuriozitet, sa herë keni qenë në Çeki? 52 herë. 52 herë? Jo për specializimet gjitha. Kam qenë 2 herë mirë për specializim, dhe një 2 herë tjera kam qenë për badafaqim defektesh. Kurse gjitha herë tjera kam shku për tregti. Për tregti. Për të blej pjesë të këmbimit. Ky quaj edhe i qik spionazh teknologjik. Spionazh teknologjik. Me këtë gojën të përta them që kjo është spionazh teknologjik. Edhe ato e dinin, shumë nga çekët, njerëz shumë të mirë, na ipshin me bindje. Po edhe sa herë i kemi bledhe me konjak. Me klering? Jo, me konjak, pa... Në të zezë, këshur. E qonja një ark me konjak, me një vizatim. Deri në vit ka vazhduar kjo punë, që ju shkonit dhe merrni dokumentet dhe i realizonit këtu? Deri në 76. Në 76 ato diktuan që ne po kemi bëjë një punë tillë.
Se ato në disa të gjashëm kanë kapur një inxhinier. Po atë e akuzuan në atë kohë, unë kam qenë dhe në gjyqin e tij. Po? Rastisht qeshi që ki dhe inkonjuto shkohet të atë gjoj, ai nuk foli gjë për ne, nuk tha gjë për ne, nuk përmendi që na ka dhënë gjë ne, po e akuzonin që ai kishte spionazh teknik. Ka dhënë të dhëna nga Skoda për vende tjera. Inxhinier çek. Inxhinier çek. Dhe ju keni qenë prezent në gjyqin e Kam tij? qenë në gjyq rastisht, që isha për punë tjetër dhe kam shku me një shok të ambasadës, kam shku, kam gjuh një herë, se kisha frikë se mos na përmendte ne. Me qenë se ju keni pas një punë të tillë, besoj se keni pas kontakte edhe me udhëheqjen. Kam pas, është vërtet. Unë kam pas kontakt, më thënë, me presim të shokut të në herë, që e kam pas profesor në Korç, që e njoh, se kam pas profesor në licen e Korç, unë ati kam studiuar. Të gjithë tjerët unë i kam taku. Dikush njerë, dikush 2, dikush 5, dikush më kanë ardhur edhe ndërmarrje. Që nga me Meseu, Adil Qerçani, Pali Miska, Manush Miftiu, e gjithë me Piro Kondi, gati gjithë, edhe Rita Marko, edhe shok tjerë. Deri në ç'vit punuat në këtë ndërmarrje? Në fillim 78. Pastaj? Dole në pension. Dolët si drejtor në pension? Po. Më nxorën në pension, jo s'dola. Unë kisha akoma fuqi me punu. Për çfarë arsye ju nxorën? Deshin të zënë në vendin një dhëndri Lenka Çukës. I pëlqeu vendi im, edhe insistoi dhe më tha shqip, që unë kam për të ta zënë vendin. Mirë, hajde zë. Mirë, zoti mentor të falenderoj që ishe sot mysafir në Histori me Zhurmues. Aktivistët të dalluara të organizatës së gruas u mblodhën në fshatin Laknas të rrethit të Tiranës. Shoqja Marika Kasneci u foli të pranishmeve për një jetë më të kulturuar dhe rëndësinë e higjienës në fshat. Shoqja Vita Kapo përshëndeti në emër të Këshillit Përgjithshëm të Bashkimit të Grave të Shqipërisë. Me këtë rast këtu organizuar një ekspozitë kushtuar kujdesit për rritjen e fëmijëve. Gratë panë me vëmendje një ekspozitë mbi higjienën dhe vizituan shtëpia të kooperativistëve. 24 qershori ishte ditë e shëndetit në të gjithë Shqipërinë. Në këtë ditë punojësit të shëndetësisë u mobilizuan për të dhënë një ndihmë sa më të gjerë qytetarëve në çështjet e higjienës. Pastërtia dhe bukuria e lagjeve që e bëjnë më të gëzuar jetën e popullit janë çështje të rëndësishme për të cilat interesohen në mënyrë të veçantë kuadrat e shëndetësisë, organet e pushtetit dhe të partisë. Kush ka nderin të zbukuroj derën e shtëpisë me flamurin e pastërtisë, këtë e vendosin komisionet. Sa më shumë lule, aq më shumë shëndet, jetë të gëzuar për banorët e çdo shtëpie. Krahas ndërtesave të bukura në bulevardin Konferenca e Pezës në Tiranë, u hap kjo mapë ushqimore e vetëshërbimit. Në këtë magazin shiten tani 74 artikuj ushqimor. Vetë blerësit marrin artikuj që u nevojiten. Kjo tregon rritjen e ndërgjegjes së popullit, modernizimin e rrjetit tonë të tregtisë. U dha sinjali fillimit të ndeshjes së futbollit midis skuadrave 17 Ndori dhe Partizani. Me fitoren e kësaj ndeshje, skuadra Partizani meriton titullin kampion për vitin 1961. Por në rast barazimi, asaj duhet të takohet përsëri me skuadrën Dinamo që zë vendin e dytë në kampionat. Në këtë ndeshje u shënuan njëra pas tjetrës 4 gola, 2 për secilin skuadër.
Rezultati në barazim 2-2 solle një ngjarje të shënuar për futbollin tonë. 10 mira sportdashës mbushën për 2 herë me radhë shkallët e stadiumit Dinamo për të parë takimin e skuadrave më të mira të vendit, Dinamo dhe Partizani. Vallë, kush do të fitojë titullin e kampionit? Ju shihni disa faza të këtij takimi. Sportodashët tanë admiruan një lojë të bukur dhe teknike që tregon për rritjen të nivelit të futbollit tonë. Në fushën e blerë të stadiumit u zhvillua një maraton e vërtet futbolli. Pas 2 takimeve, pas 220 minutash luftë sportive, së fundi u përcaktua skuadra kampione në futboll për vitin 1961. Titullin e kampionit e meritoi skuadra Partizan.